Mirëmbrëma dhe mirë se u rikthyet në 306 gradë. Sot është 1 prill 2019. Ju dini se 1 prilli është një ditë e famshme gënjeshtrash, ndoshta e importuar nga Perëndimi, nuk e di. Në fakt, doja të bëja përpara emisionit një lloj kërkimi nëse 1 prilli është edhe datë kombëtare e vjetër. Megjithatë, është ditë gënjeshtrash pa diskutim. Dhe ka dhe një rëndësi, ka në historinë moderne të tranzicionit shqiptar me 1 prill 2013 pati një nënshkrim ndërmjet Ilir Metës dhe Edi Ramës, pra Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, për një bashkëqeverisje ndoshta shumë vjeçare, por e cila duroi vetëm 4 vjet. Dhe si duket, edhe data e zgjedhur, thot dikush, mund të ketë ndikuar në ditë gënjeshtrash, një marrëveshje e cila të paktën përfundoi një fund të palumtur ndërmjet dy subjekteve të cilat tani janë ballë për ballë, njëra në pushtet, Partia Socialiste, dhe tjetra në opozitë. Po gjithsesi, njëri nga nënshkruesit, zoti Meta, është presidenti i Republikës. Kjo për sa i përket 1 prillit. Por shumë gënjeshtra thuhen edhe jashtë 1 prillit. Pra nuk e di pse është zgjedhur një ditë posaçërisht për të gënjur dhe për të bërë shaka mas gënjeshtrës, sepse në 365 ditë që ka viti, të paktën ne që merrem me politikë, më shumë dëgjojmë gënjeshtra se të vërteta. Shtohet dhe një ditë ekstra ku legalizohet, po themi, gënjeshtra, dhe kjo i jep një tipar të gëzueshëm. Kaj do thoya për 1 prillin, por ndërkohë, ashtu si e themi çdo herë, në fillim javë apo në fund javë, densiteti i lajmeve dhe ngjarjeve të cilat po shkojnë në Shqipëri si një korrent, si një rrymë tensioni të lartë, janë të forta dhe shpeshherë të pajisura apo të karakterizuara nga gjakderdhja. Dhe normalisht emisioni i sotshëm ka titullin Xhindosen, bandat, zëri Amerikës, godet kryeministrin për herë të tretë. Se çka ka ndodhur në këto orë që nuk kemi parë, pra nga ajit e kaluar deri sot. Janë vrarë 2 të tjerë, pra 2 djelmosha, mund të them, të tjerë në Shkodër, një vrasje të mëshme, e cila erdhi më një herë mbas vrasjes së një avokati, vrasje të tjera, pra domethënë në një javë ose në 9 ditë janë bërë 11 vrasje njëra pas tjetrës. Kjo është trondice, është një rekord i pambritur ndonjëherë, është një luftë e vërtetë, një luftë e vërtetë e cila ka episode veta të tmerrshme. Por nga ana tjetër, në këtë fundjavë ka mbritur dhe një raport i posaçëm, apo është dekriptuar një raport i posaçëm i Departamentit Amerikan të Shtetit, ku nuk ka më shtek për dyshime. Shqipëria, thuhet aty, është një vend burimor i drogës së kanabisit dhe gjithmonë më tepër një vend i rëndësishëm, një korridor i rëndësishëm tranziti për drogat e forta si heroina dhe si kokaina. Pra, se thua kjo mund thuhet që është një goditje tretë për qeverinë, sepse në gjitha daljet apo në gjitha komendet që qeveria bën me titullarët e niveleve më të larta, duke përfshirë dhe vetë kryeministrin, thuhet që kemi vetëm fitore, kemi vetëm avancim në luftën kundër trafikut ndërkombëtar të drogës. Në fakt, amerikanët dhe jo më pak se Departamenti Amerikan i Shtetit mendon ndryshe. Por, përpara se të prezantoj të ftuarit, të cilët do më ndihmojnë mua të dekriptojmë në këtë zhurmë informacionesh dhe dizinformacionesh, se ku mund të qëndrohet më afër të vërtetës, sa asaj që është e sotmja jonë dhe të asaj që mund të jetë e nesërmja jonë. Pra ne analizojmë të sotmen duke menduar se mund të parashikojmë diçka më mirë të nesërmja tonë, prandaj dhe e bëjmë. Përndryshe nuk do të ishim këtu, përndryshe dhe ju nuk do të ishit përtej, si thua, këtij dimensioni virtual ku jam unë sot, në dimensionin tuaj virtual që quhet ekran televiziv dhe ju na ndiqni. Por, pra, për të futur në atë që është që janë 2 stacionet dhe që përbëjnë titullin edhe temën e kryesore të emisionit tonë, kemi një ndërkallje e cila trajton pikërisht 8 të vrarë në 2 javë. Pra, për ndihmuar regjinë, ndërkallja numër 4. Pra, të shohim çka ka ndodhur. Çka ka ndodhur në këto 2 javë, për të kuptuar pse ky intensitet vrasjesh, dhe pse pikërisht tani, dhe çdo të thotë kjo për nesër, kjo që është gjëja më e rëndësishme. Dhe kthehemi në studio. E ndjekim. Kaosi politik që mbisundon në vend kohët e fundit dhe kur vëmendja e policisë është përqendruar te protestat e opozitës, ka bërë që të aktivizohet krimi mafios dhe larja e hesapeve. Bilanci është vërtet ronditës.
Ekzekutimi në derën e shtëpisë të dy vëllezërve Bilali në Shkodër e çon në 8 numrin e të vrarëve në vetëm 2 javë. Në këto ekzekutime, autorët janë treguar të kujdesshëm për të mos lënë gjuhën. 15 mars 2019, vritet Esat Kotori, pronari një furre buke në Kavaj, u qellua me çifte kur sapo kishte shkuar të hapte biznesin. Ngjarja ndodhi pas një konflikti pronësie dhe autori dyshuar i saj është 26 vjeçari Seferino Troka, i cili është arrestuar. 16 mars. Vritet e liçeni artificial 62 vjeçari Haxhi Baxhinovski nga Fieri. Ai ka qenë duke vrapuar me djalin e tij të mitur në momentin kur u qellua për vdekje nga Islam Yrtaj për një borxh të pashlyer prej këtij fundit. 18 mars. Vritet Jurgen Kurti, një krim tjetër i rënd troditi kryeqytetin. Jurgen Kurti, i njohur si menaxher i VIP-ave, u qellua për vdekje në afërsi të banesës së tij në rrugën Zef Jubani. Autorët i kishin zënë prit të riut dhe kanë derdhur 23 plumba ndaj tij, 3 prej të cilëve i shkaktuan vdekjen. Deri tani janë arrestuar 3 të rinj me akuzën e bashkëpunimit në vrasjen e 26 vjeçarit. 20 mars. Vritet në fshatin Gru të Shkodrës biznesmeni Nard Polia, i cili kishte në pronësi bujtinën Polia në zonën turistike të Thetit. I njohur si Nard i bujtinave, 35 vjeçari u qellua me breshëri duke udhëtuar me automjetin e tij Forest Strand. 3 persona janë arrestuar si bashkëpunëtor të autorit kryesor në këtë vrasje. 22 mars. Avokati Ravi Gura, që mbronte në gjykim Emiliano Shullazin, u qellua me një pistolet me silenciator nga një person i maskuar, i cili më pas është larguar me një automjet. Vrasja ndodhi në një lokal në qendër të Elbasanit. 30 mars. Lufta mes bandave shënoi 2 viktima në Shkodër. 2 vëllezër, Astrid dhe Brahim Bilali, u ekzekutuar me breshëri plumbash kur sapo dilnin nga banesa e tyre në lagjin Kiras. Astrid Bilali është babai i Asmir Bilalit, i arrestuar si pjesë e grupit Bajri. Asmir Bilali dyshohej se ishte shënjestra e atentatit të 1 shtatorit 2018, ku mbeti i vrarë Arjan Ferracaku. 23 mars. Krimi në familje mori jetën një gruaje. Ngjarja e rëndë ndodhi në fshatin Grekan të Gramshit, ku Alvin Hysa, 35 vjeç, mbyti gruan e tij, Ngurie Hysa, 32 vjeçe, për shkaqe xhelozie. Sigurisht në këtë spat në këtë bilancë të vërtet lufte, kuptohet përveç për shembull një të çmendur ndoshta nga flukset praverore dhe nga bidozimi i hormoneve që mbyt gruan e vet. Këto janë raste që ndodhen në çdo cep të botës, por po flasim ndalojmë ke vrasjet dhe kronologjia e vrasjeve të natyrës mafioze apo të natyrës së larjes së sape. Këto janë me të vërtetë shumë të rënda. Por kësaj radhe për ngjarjet që ndodhen në Shkodër dhe një pikë referimi arbitrazhi, sepse gjithmonë themi, shikoni, opozita apo e politizon këtë që ndodh, apo majoranca mundohet ta minimizojë. Pra kemi vendosur gjithsesi me një arbitër me mendjen tonë dhe me bindjen tonë, që është zëri i Amerikës apo në një radio e madhe apo në një televizion i madh gjerman apo në një media ndërkombëtare, i cili në mënyrë të paanshme, pa interesa lokale, pa interesa në Shqipëri, vendos nëse është mirë ose është keq, nëse është tepër apo është një normalitet i dhimbshëm, i përgjakshëm, por prapse prap i tolerueshëm. Në këtë rast, zëri i Amerikës, prandaj në titull thuhet godet për herë të tretë kryeministrin, nuk kanë ditur as pak indiferente ndaj ngjarjes së Shkodrës, dhe më pas do kemi një raportim të Departamentit Amerikan të Shtetit që ndalon kjo që thash në fillim. Shqipëria si korridor droge dhe si burim eksporti i kanabisit. Po të shohim një çfarë si ka përshkruar zëri i Amerikës, pra që është një organ i rëndësishëm i mediatik i Departamentit Amerikan të Shtetit, pikërisht vrasja në Shkodër dhe pastaj më njëherë prezantojmë të ftuarit sepse kemi shumë ndërkallje, ka shumë po themi aspekte gati dokumentareske në këtë emision të sotshëm, që vërteton një situatë turbulente. Nuk themi më e keqe e mundshme apo normale, por turbulente që me të vërtet jetojmë këtë ditë. Shohim çfarë pasqyrimi ka bërë zëri i Amerikës pikërisht vrasjes së rëndë të dyfisht në qytetin verior të Shkodrës. Situata rënd kriminale në Shkodër është rikthyer sërish në vëmendje të opinionit publik. Ekzekutimi përpara derës së shtëpisë i dy vëllezërve Bilali i ra sërish këmbanën së alarmit në këtë qytet. Grupet kriminale që veprojnë në Shkodër kanë një histori më shumë se 25 vjeçare, mbushur me vrasje, kërcënime, trafik droge, prostitucion, rrëmbim të pronave të tjerë.
Ktu kemi të bëjmë me një rast specifik I cili është larje hesabesh. Kjo është pista kryesore me cilën ndiqet. Gjatë viteve disa prej grupeve u larguan nga skena pas vrasjes së drejtuesve të tyre. Mbijetuan grupet më të fuqishme, ato që ishin organizuar në bazë familjeje. Veprimtaria dhe mbijetesa e tyre deri më sot I dedikohet mosndërhyrjes në territoret dhe veprimtarinë e njëri tjetrit dhe aftësisë për të mbështetur grupimet politike, herë të majta e herë të djathta, sipas rotacionit në qeverisje, vënë në dukje në një shkrim të zgjeruar zëri I Amerikës. Numri I të vrarëve deri tani shkon në 9, ndërsa 2 persona të tjerë janë zhdukur dhe nuk dihet asgjë për ta, teksa zbulueshmëria është mjaft e ulët. Qetësia mes grupeve u përmbys në 13 janarin e vitit kaluar, pasi atentati me lëndë shpërthyese të telekomanduar në biznesmenit Lulzim Kulla. Në këtë atentat mbetën të plagosur 8 persona, mes të cilëve edhe vet Kulla. Ngjarja u pasua nga atentatet e një pasnjëshme, kronika të vrasjeve të paralajmëruara. 13 janar 2018. Atentat kundër biznesmenit Lulzim Kulla në afërsi të tregut popullor të qytetit të Shkodrës. Qershor 2018, zhduken pa gjurmë Gëzim Hysa dhe nipi I tij Agron Molla. 18 qershor. Ekzekutohet me armë Mehdi Kavaja, pronari I një servisi. 15 korrik. Vritën në një atentat në hyrje të banesës ish polici Boran Berçana dhe Silvin Doci, bashkëjetuese me të. 8 gusht 2018. Vritet Fatbar Lici, kunati I Lulzim Kullës dhe vllai Mustaf Licit. Ky I fundit, këshillar bashkiak dhe drejtuesi një partie politike me shtrire lokale. 1 shtator 2018. Vritet biznesmeni Arjan Feracaku teksa po kaleronte bashkë me Asmir Bilalin. Dyshohet se autorët e atentatit knatëruan shënjestrën. 14 nëntor 2018. Në tregun popullor të Rusit vritet Fatos Feracaku, kushëriri I Arjan Feracakut. 20 mars 2019. Në fshatin Grud, vritet Nard Polia, pronari një bujtine në Theth, pjesëtari I administratës së zonave të mbrojtura. 30 mars 2019. Vritën në derën e shtëpisë së tyre vëllezrit Bilali. Anë kokën e njëri tjetrit, me sa herë të anë kokën e njëri tjetrit që ta dish ti, unë nuk ndjej absolutisht asnjë tjetër përveç se marrin frym thellë. Ky pra ishte një bilanc I dytë I këtyre likuidimeve, këtyre vrasjeve, të cilat pse me drejt kryeministri thotë ore kur vrasin, kur han kokën e një tjetrit, lirohemi nga këta. Sepse vetëm mënyrë për të hequr qafën ndoshta është këta të vrasin njëri tjetrin, sepse ndoshta policia ka të pamundur, organet ligjzbatuese e kanë të pamundur të dënojnë etj. Është kjo nuk e dim, por problemi është të paktën po s'ket efekt ansor. Megjithatë për të zbërthyer këtë temë të mbarsur me konflikte dhe me kontradikta, po dhe në tema tjera që lidhen me këtë gjë, kam një panel me 5 të ftuar, doja ta filloja me zotin Ferdinand Dervisi, me mbrëma zotin Dervisi, faleminderit që 360 gradë. Rikthehet Tashikim Sokolaj, gazetar I spikatur I kronikës e Euronews. Me mbrëma. Mbrëma Shej, faleminderit. Faleminderit ty. Gjithashtu Beto Malo, me mbrëma, rikthehesh në 360 gradë. Ish drejtori I shërbimeve inteligjente shqiptare, zoti Fatos Klosi, aktualisht mik I medjave dhe mik I këtij emisioni. Mbrëma zoti Klosi. Për e të parë vjen në 360 gradë zoti Ledio Brau, avokat, I cili si thotë parasysh detyrës vet ka njohuri të konsiderueshme mbi këto ngjarje që përshkruan po dhe të tjera të cilat lidhen pasgjithshmërisht me këtë. Unë doja të filloj me një me ty Sokolaj, çfarë është ky bilanc? Ti që ke ndjekur për shumë vite historitë e vrasjeve, është ky një nga momentet më intensive të larjes së sape apo ka të tjera rekorde? Paktën për 10 vjeçarin e fundit. Në fakt bazuar edhe në Doni pak zërin Sokolaj, po. Bazuar edhe në atë raport që u prezantua në materialin tuaj, por edhe në ato statistika që të gjithë tashmë I dinë, duke referuar ngjarjeve të javëve të fundit, të muajit të fundit,
mund të thuhet që është një nga elementet kulmore të aktivitetit kriminal i shprehur në mënyrë të veçantë me ato që policia i quan në statistikat e veta se krime kundër jetës dhe kundër personit. Vetëm në 3 muajt e parë të këtij viti, të paktën nga një numërim i thjesht që i kam bërë unë me shënimet e mia të përditshme, kemi 24 të vrarë. Në çfarë periudhe janë këto 24 të vrarë? Vetëm në 3 muajt e parë. Nga janari deri sot. Përfshirë edhe ngjarjen e fundit të Shkodrës, janë 24 të vrarë, ndërkohë që në të njëjtën periudhë të një viti më përpara, të vitit 2018, kemi pasur vetëm 12. Pra është dyfishuar numri. Po, është dyfishuar numri dhe në vitin tjetër paraardhës, në 2017 kemi pasur vetëm 8. Pra ka një rritje në 2018, ka një rritje të lehtë dhe pastaj në vitin që jemi aktualisht, në vitin 2019, ka një rritje të konsiderueshme, një dyfishim. Por edhe një vrasje më tepër të gjithë neve duhet të na shqetësoj, aq më keq pastaj dyfishimi i tyre. Më jep një arsye sipas mendes tënde një koment, një analizë të shpejtë se kjo dinamik në rritje, pra ky grafik në rritje i vrasjeve, nga eksperjenca jote, nga se shkaktohet? Pa diskutim, zhej që ka të bëj edhe situata politike në vend. Në vazhdimsi, vit pas viti, kemi konstatuar, kemi vënë re që në raste krizash politike, apo në raste fushatash zgjedhore, apo qoftë edhe raste më të izoluara kur policia ka qenë angazhuar qoftë në ruajtjen e ndeshjeve të futbollit kombëtares, grupet që kanë hesape me njëri tjetrin i kanë shfrytzuar këto momente shpërqendrimit të policisë për të goditur njëri tjetrin. Ti mendon se ka momente shpërqendrimi? Patjetër, për shembull. Apo ka të bëjë dhe ndrimi i shpeshtë i ministrave të brendshëm? Edhe kjo ka pjesën e vet, por për shembull po ju them një rast. Po si tash, policia është e përqendruar ke ndeshja e futbollit, apo ke politika, ke përbajtja e protestave dhe krijon boshllëqe kaq të mëdha sa që rritet numri i vrasjeve? Ka edhe një krim boshllëqesh, por për shembull po marrim rastin e ngjarjes së Shkodrës. Është bërë pas ditën e sotme ka përfunduar një ekspertizë paraprake e vendit ngjarjes, e skenës së krimit. Dhe rezulton që në ngjarje kanë marrë pjesë të paktën 3 persona, në vrasjen e 2 fish që ka ndodhur në lagjen Kiras, kanë marrë pjesë të paktën 3 persona, të paktën sipas provave që janë gjetur aty. 2 prej cilëve kanë qelluar ndaj viktimave me 2 armë automatike Kalashnikov. Sipas të dhënave paraprake që kemi deri tani, janë 22 të shtëna, ndërkohë që një nga viktimat, Astrid Bilali, 59 vjeç, babai i një prej të arrestuarve si pjesë e grupit Bajri, rezulton që të ketë qelluar në gjendje të plagosur të paktën 10 herë me pistolet në drejtim të autorëve. Dhe do të thënë 22 të shtëna për 2 të vrarë. Po, 22 të shtëna. Pra 11 fishek për secili pak a shumë. Nuk korrespondon me plagët që kanë viktimat, por ka pasur një sasi të konsiderueshme të shtënave. Ka qenë një betejë e vogël atë. Po, se duket atëherë vrasjet nuk kanë pasur shënjestën e duhur, apo ka qenë në lëvizje dhe ka qenë. Jo, unë doja të përfundoja arsyetimin duke thënë që është një ngjarje e planifikuar në detaje. Pra është një ngjarje që tregon që mbas saj ka një grup shumë të fuqishëm kriminal. Janë përdorur 2 armë Kalashnikov që kanë, sipas gjithë ekspertëve që flasin, janë futen tek armët më të fuqishme që janë për nuk fare. Është përdorur një makinë e vjedhur me targat falsifikuara. Makina rezulton që të jetë vjedhur në 2-3 muajt e fundit. Denoncimi zyrtar në polici është bërë në janar të këtij viti. Është e vjedhur në Shkodër. Është përdorur me targat falsifikuara për të shmangur në një pikasje nga shërbimet e policisë që dalin patrollojnë her pas here. Okej, dakor, e kam qartë. Kjo tregon që është, po themi, një krim i perfekt ose vrasja perfekte. Po, është një krim perfekt. Dakor. Pyetja e menjëhershme, po doja një përgjigje të shkurtër që të hap bisedën dhe ke pjesëmarrë tjetër paneli është kjo. Nga këto vrasjet që më rendite nga janari deri sot, 24. Po, janë 24. Sa janë të zbuluara ose në prag zbulimit? Ka një bilancë, sepse janë ndodhin vrasjet. Bilanci është që ndodhin gjëma, po të paktën reagimi i shtetit. Bilanci është që rreth gjysma e tyre janë të zbuluara.
Rreth gjysma e tyre janë të zbuluara. Por do t'ju them edhe një fakt interesant, Zhej, në lidhje me zbulueshmërinë. Një gjë që unë e konstatoj në përditshmëri. Disa ditë më përpara, policia e shtetit dha një deklaratë ku tha që ka identifikuar autorët e vrasjes së Leonard Polis. Dhe i shpalli emrat e tyre, njoftoi që ka zbuluar autorët, i ka kapur dhe çdo gjë tjetër me radhë. Në momentin që pyes në prokurinë e Shkodrës për të pasur një burim të dytë për këtë informacion që dha policia, sepse policia tha që janë kapur autorët, po nuk dha motivin. Pse? Nuk tha pse u vra ky person që ishte person shumë i njohur në Shkodër. Dhe pyes në prokurori që kush është motivi i kësaj ngjarje dhe çfarë të reja tjera kishte përveç kësaj që dha policia. Dhe prokuroria më tha që jemi duke pritur materialet e policisë. Si u zbulua kur akoma s'kan ardhur materiale? Jemi duke pritur materialet e policisë. Pra, nuk mund të themi që edhe për gjysmën rreth 10 nga këto ngjarje që janë zbuluara, gjykata nuk është shprehur akoma për autorët që policia i ka identifikuar apo i ka evidentuar me njoftimet. Nuk mund të bindemi për t'ia bërë më thjesht atyre që na dini, nuk mund të bindemi që janë zbuluar apo jo me të vërtetë vrasje pavarësisht deklarimit që u zbulua. Pikërisht. Atë, Beto, pastaj dua konkluzionet e analitikë. Në lidhje me vrasjet e Shkodrës, unë do të bëj një korrigjim të vogël zoti Zhej, sepse gjithë media, gjithë këta gazetarët e kronikës kanë një hile në mes. E fillojnë gjithmonë të luzim kulla. Jo, ka një hile në kronologjinë. Në 10 vjet e fundit në Shkodër janë vrarë, ka ndodhur 76 vrasje. Në 10 vjet e fundit. Po thuaj se 10 çdo vit. Po tregon ku është hilja tani se. Hilja është që nuk fillon të lulzim kulla. Kemi vrasje të tjera, do në fillon me vrasjen e komisarit zyrtari, kemi vrasjen e Tafilit, nëse do të marrim serialin e vrasjeve. Kemi vrasje të tjera më parë. Kemi vrasje të fortëve të Shkodrës, vrasja Admir. Po flasim tani. Qartë, po kur fillohet kështu, tregohet sikur Shkodra nga viti 2017 e para ka qenë e qetë. Jo, s'ka qenë asnjëherë e qetë. Shkodra ka qenë shumë e rrezikuar, me shumë probleme të mëdha. Bile do të dim që nëse e marrim nga viti 90 deri më sot në Shkodër janë vrarë 508 veta në gjithë qarkun e Shkodrës. Po ti marr fshat e qytet. Dhe kjo është një kasapan, ndërsa politika është sjell keq me Shkodrën, sepse edhe kur flitet për lulzim kullën, kanë idenë që ta faturojnë te Partia Demokratike ose tek mbështetësit e Partisë Demokratike. Ka një lloj hile, kjo hile filloi nga zoti Xhafa, pastaj u thellua më tej, pastaj mori një konotacion tjetër, por nuk e kam aty. Krimi i Shqipërisë sot, duke i referuar zotit Amerikës, po duke i referuar shifrave të Bashkimit Evropian, të cilët i përmend dhe Istat. Nëse në Evropë është 0.7 për 100.000 banor vrasje, në Shqipëri janë dy fish, janë 1.3 për 100.000 banor vrasje për këto 5 vjet e fundit, me që i kemi si statistikë. Është një statistikë e frikshme. Po ta shikosh krimin në Shqipëri në këto si vjet ka gjeneruar, ose buxheti i krimit është rreth 3 miliardë, është gati barabartë me buxhetin e shtetit. Buxheti me GDP do thonë, një tretë. Po. Gjithë ajo nisur edhe nga zoti Amerikës. Vetë kësaj, po 1/10, sipas gazetarit Artan Hoxha ose kleringut të vrasjeve, është vrasje me pagesë. 1/10 e këtij buxheti. Pra, ne kemi disa konstatime shumë të frikshme për krimin në Shqipëri. Zoti Zhej, dhe këto, veç kësaj, në detajim policisë, unë kam një shembull konkret. Lexova në gazetë dhe në gjitha këto portalet që në Elbasan ishte bërë nam, ishte rrethuar, atë ditën e vrasjes avokatit, sikur policia po kontrollonin çdo lokal, sinqerisht jam kthyer 4 herë, po kishe këm policin në Elbasan, të prisje kokën mua. Të parë që ikin mbasi ndodh vrasja janë policët. Po çfarë bën ata? Po në rregull, kaq. Kushi se binin... Po, s'kemi pse të shkruan për gazeta, s'kemi pse të flasin për televizionin që policia ka vajtë... Jo, kështë problem, të qëndrojmë ke aspekti i dinamikës. Ade, zotë Devic, pra, do më thënë që po ndodhë. Unë kam bënë titun Xhindosen bandat. Pra, ka një gjë që nuk shkon, ka një rritje eksponenciale, ka një gjë apo është thjesht egzagerim mediatik? Tani që ta marrësh, ta fillosh nga fillimi, ndonjë çik shpjegim gjatë, pak a shumë vinte një fjalë urtë që përdorin shqiptarët, çdo mbjellësh do korrësh. Unë shoh pak të gjatë historinë e kësaj historie, shoh që nga momenti kur
socialistët erdhën në pushtet, apo Edi Rama erdhën në pushtet me atë devizën e famshme, aleancët dhe me djallin. Do të thotë për të shporu Berishën, unë pranoj çdo lloj vote, pranoj çdo lloj mbështetje, unë pranoj çdo lloj njeriu, dhe u vërtetua dhe është vërtetuar masivisht kohët e fundit që kjo aleancë është bërë dhe me krimin. Por çfarë ndodh kur ti bën? Dhe direkt një interpretim politik shumë të fortë. Da do ta lexojmë gjatë se çfarë po ndodh. Jo, rregull. Gjatë se çfarë po ndodh, kjo është ajo që po ndodh. Për mua. Okej. Në Shkodër dhe në Elbasan të paktën. Unë në këto dy qytete që i di me një fjalë njoh mirë gjërat, sa ta them fjalën, për mua është kjo. Po. Tani çfarë ndodh? Në momentin që ti mbështetesh nga një grup kriminal, ka ndodhur dhe në rrethet të tjera. Ty do duhet për ato vota që ai të jep, për atë mbështetje që ai të jep, për atë pushtet të tinj që ai të jep, qoftë fisën e vet apo njerëz të vetë, tjera. Për ato ku ti votimi që të ndihmon, ku di ndihmat që i jep zakonisht krimi në çdo lloj, ashtu ti kur të marrësh pushtetin do duhet që ta ndihmosh atë. Ti japësh një pjesë të pushtetit. Edhe më mira akoma është që ai të punoj në thonjza, të bëjë ato punë të ti dhe ti mos ta prekësh. Ka një kontradikt tu. Ma thuaj. Nëse shteti në këmbim të mbështetjes elektorale, qeveria në këtë rast, të mbështet, atëherë pse do vrasësh ti, ke punët në rregull, policia s'të ngasmon, bandat e tjera nuk ngasmojnë, pse do vrasësh ti? Ke arsye të vrasësh, sepse ta mbaroj unë shumë drejtë. Aty po vija sa po të vija te ky arsye tim. Pra çfarë ndodh? Pa di logjikshëm. Çfarë ndodh? Ndodh fuqizimi këtyre grupeve. Po. Po fuqizim këto grupe kanë dhe grupe rivale. Se ta nuk kanë vrarë policë, ta kanë vrarë njëri tjetrin. Pra, të mbështetur nga pushteti. Ndodh fuqizimi një grupi të caktuar, i cili e sheh veten më të fuqishëm financiarisht, më të fuqishëm politikisht e tjera, me më shumë, si thua, miq në policinë, prokurorim, gjykata e tjera, me më shumë miq në politikë. Pra, potencialisht ai bëhet më i fuqishëm nga grupi që ka pas dikur apo ka kundërshtar, apo i del rrugës në një grup tjetër. Dhe në këtë moment, kur fillon një konflikt, ky konflikt e sheh këtë grup të ndihmuar nga politika, apo të përqafuar nga politika, shumë të fuqishëm dhe shumë jashtë kontrollit. Dhe kjo gjë po ndodh edhe në Shkodër, edhe në Elbasan të pak. Kush vrasin, më të dobtit apo më të fortit? Po më të fortit, sepse po ndodh që në... Nuk vrasin më të dobtit për mbrojtje, jo. Me që the që sa të kenë mundësi kundërshtojnë edhe të tjerët, sepse do të dalin përpara dhe hajtë më vriti mua, tani se më i fort. Në Shkodër kemi ndarje të qartë e tonë. Fakti që e sa dhe pak rreshkimi, që po ndodhin tani, sepse gjithë policia është duke marrë me politikën. Është duke siguruar mitingjet, duke dalë lart e poshtë, gjithë mendja është tjetër kund, dhe kjo kuptohet aq shumë që se ka shteti, pra kryeministri, ministrat e ku di unë, këta që neve paguajmë për ditë me lek tona për na siguruar ca gjëra, nuk e kanë mendjen. Kjo del fiks tek ajo që kishin mbaruar, mbyllur ju atë kronikën aq bukur, që thotë kryeministri janë të lutur të bëjnë vrasjen e njëri tjetrit. Hengshin kokat e njëri tjetrit, madje thotë dhe këtë fjalin janë të lutur ta bëjnë. Kjo për mua është kapitullim. Të ngresh duart lart. Ti si je me për atë punë. Pra, i thua vrisni njëri tjetrin ju, se unë s'kam çfarë bëj fare, unë s'kam fuqi si shtet, çfarë tu bëj juve? Si çfarë do të thënë kjo pra? Për mua unë kështu e lexoj. Ose bëni vetë gjyqësi ju se s'ka shtet. Okej. Dhe kjo si. Atë janë xhindosur bandat, jemi sepse për shkak nuk është për shkak një periudhë si 97, apo një periudhë po themi që ka një disekuilibër politik. Ka dy faktorë. Ajo që ti e kishe thënë që në fillim. Në atë hapjen e parë që bërë, se që situata politike stimulon një gjë të tillë. Dhe kjo e dyta që për ta zbërthyer, si e stimulon situata? Ta themu si po thon çdo ditë ra shteti, ra qeveria. S'ka më qeveri, në datën 14-16 kur kishte miting ka mbaruar, dalin ata shefat, kryeministri. Ndërkohë që puna vazhdon, unë presë prap javën tjetër të thonë që radhe këtë radhë qeveria më të tash. Don kjo lloj atmosfere që krijohet, që shteti ka rënë se duam ne, natyrisht perceptohet nga kriminalët si një periudhë qefi për ta, që janë më të lirë se zakonisht. Kështu e kuptoj unë. Në këtë kuptim,
E kuptova dhe ato që tha ty. Dhe pastaj u tha dhe këtu teknikisht që policia po merret me mitingjet dhe nuk ka kohë të merret me krimin. Po se janë shumë më të rëndësishme mitingjet, sigurisht. Aty po kërkohet të hyet në parlament, nuk e di çfarë do bëjnë nëse do hyjnë në parlament. Dhe sigurisht e ka më të rëndësishme policia të mbrojë parlamentin se sa truaj kriminalët të zihen me njëri tjetrin. Po çfarë ka policia e Shkodrës dhe policia e Tiranës? Të lutem. Ka sepse në mitingjet që po bëhen në Tiranë, Jo. gjysma e Unë policëve them dhe ky faktor mund të jetë. Po nuk është çfarë ka Ta mbaroj të bëj parashtim, s'kemi një debat. Unë nuk u futa në mbas parashtimit hym debat. Muhabetet tuaja. Ne kemi thënë para i viti, edhe këtu në këtë sallë, që me luftën që u bë drogës këtu, dogrës vendase, nuk merrem me ato departamentet amerikanë që edhe drogat e forta që nga me bazë në Shqipëri. Nuk e kam ditur ndonjëherë këtë gjë. Koridor kalim i rëndësishëm. Koridor pra koridor. Po koridor. Jo bazë. Po koridor pra. Po koridori do element, nuk është koridor që thyet nga njëra anë dilet e tjetra. Do mbështetje koridori. Pra, u tha para një viti, krimi do ketë probleme me gjitha të luftë që u bë. Nuk është mbjellë më, po shohen në për Evropë, qa kanë magazinat. Dhe shumë kanë betur të dështuar edhe ekonomikisht nga kriminalët. Do filloj kërkesa e llogarisë. Dhe nuk jam i sigurt se unë jam në këto rrethe, por e marr me mend. Larje hesapesh janë, por çfarë hesapesh? Dhe për mua hesapi kryesor është i drogës. Është ai hesap që u prish. Vitin e kaluar, që s'është mbjell më, që s'ka më garanci për lekët që janë harxhuar, për kredit që janë marrë, ka marrë krimi kredi, krimi. Ata që shkretet që merren me nuk ka lidhje me mbjelljen, mos u ngatro. Nuk ka lidhje me mbjelljen. Ka lidhje me kapjen. Me kapjen aty krijohet konflikti, nuk krijohet e mbjellja. Krijohet kur kapet, thyet linja, pse humbet ti, u bë dëmi 1 milion, 2 milion, dhe aty vriten. Se unë nuk di detaj, nuk jam specialist. Jo se bie që nuk po mbyllet më. Po jap një opinion. Mbyllet. Opinioni është tjetër gjë, fakti është tjetër gjë. Vazhdon të mbyllet. Thua ti, unë them jo. Po mirë. Okej, pra ja ka që ti. Jo vazhdon të mbyllet. Një lloj si në 2016, jo, dhe unë e pranoj. Edhe me lenë rezultate. Thojeni o vëlla. Qofse e dini këtë punë. Thojeni, edhe nga e dini bile, po t'jeni burra. Thojeni, por e dim nga kjo, është në këtë vend. Po thojeni njerë. Ja po ta them unë. Po ta them unë. Tani. Po të marroj. Ta korrigjojmë tani se harroj. Ta korrigjojmë tani. Jo, nuk po Po a për pyetje. Thojeni, ta them unë tani. Ta them unë tani me një fjali. Ore ka që zotë të gjitha sasit e drogës të kapura në Itali, ata thonë është drogë e cilësojnë. Është e re. Po e thonë është vjetër. Nuk thonë që nuk bën. Shqipëria është burim. Argumenti po jep. Thonë ata. E shkruajnë më vlasë. Nuk bëhen muhabetet kështu. Po e shkruajnë. Po flasim për gjëra serioze, po jam brari se Departamenti i Shtetit, profesor. Po mundohem të që Shqipëria është burimi i parë. Po mirë vazhdoni, po e mbyllu. Jo, ta mbaroj zot Klose. E mbyllu, nuk e kam me merak. E shoh që se kam me shumë merak sa e keni ju. E mbyll këtë muhabet. Okej, zot Klose, jo. Unë po them opinionin tim, është thënë në këtë sallë, në këtë emision, që do ketë një problem të madh krimi. Po. Për shumë arsye. Dhe po del, nuk është në çudi, është e parashikuar kjo. Pra janë shumë faktorë bashkë, nuk është një faktor. Mbase se po ndrohen ministrat tonë ju. Unë nuk di që po ndrohet policia. Nuk merren ministrat me këto punë. 100 herë është thënë, po në fundit e politika kanë qef të tërë të vënë. Jo. Pse me kryeministrin e kanë. Nuk e kanë me. Jo, kemi edhe vetimun, dhime, prokurori, shiko. Gjithë sistemi drejtësisë pa janë hapur shumë defekte ka gjithandej. Jo, është momenti transitor që argumenta për këto pasoja. Jemi dhe një krizë total ekonomike, zoti Klosi, dhe i vetmi biznes në Shqipëri është droga, s'ka tjetër. Një sekund, ta marrë. Ta marrë se ja fjallën dhe bas kësaj, bas i raundi... Po të thua që krimi është i vetmi biznes në Shqipëri. Qaka, më thuajt ma një investor të uaj. Edhe ato dy që ishin një... Sa duket nuk jam për këtë punë, unë si di kam fara të gjera. Ju që i dini, thojni të tëra dhe ju dëgjoj. Më i ditu. Ade, për ta mbyllur argumentin. Për ta mbyllur argumentin, do thënë nuk është për të çuditur. Janë të tërë këta faktorë shumë të rëndësishëm dhe s'ka pse na bën ka çudi. Dhe jove, ç'a tha, edhe gjithë e kemi pranuar. Janë histori 25 vjeçare në Shkodër, që po shfrytëzojnë këtë moment për të lartë sa e sape, po janë vjetra. Janë histori të vjetra, krimi ka që i fuqishëm. Nuk bëhet se mbështeti Ramat 2 ose 3 vjetë që thoni, ose edhe 4 vjetë. Janë familje
qoftë se doni të merreni me terma mafioze. Nuk është vetëm Shkodra, janë po flasim 11 vrasje për 2 javë. Dhe janë vërtet dy qytete problematike. Vlora s'është? Vlora. Vlora, si. Shajohet me punë të saj. Ate janë të vjetra, ate argumenti i zotit Klocian, janë më të vjetra se sa një qeveri, për shumë, janë më të thella dhe shpërthej tani sepse ka një spostim vëmendje, ka një spostim vëmendje. Të thuash që qeveria mbron krimin, grupet kriminale të lidhura me qeverin po vrasin kundërshtarët e tyre, se tash nuk i ka e sap qeverisë. Është ajo përgjegjësia për situatën në Shqipëri, këtë e din të tërë. Pra nuk i ka e sap të mbështes një grup kriminal, të bëjë ai vrasje dhe pastaj departamenti i shtetit të thotë ose ne të gjithë të themi që ka që vran, gjitha janë përgjegjësitë policisë, të qeverisë. Prandaj nuk ka logjik në këtë. Në qoftë se dihen, ambasadori amerikan tha ka, nuk e di sa familje, s'ka rëndësi fare numri për mua. Tha, si kam dëgjuar ndonjëherë emrat dhe dikush të thotë, po, kjo familje me këtë kryetar është i lidhur me kryeministrin vetë, kjo tjetra është e lidhur me ministrin e brendshëm. Po the kështu pastaj është mëkat i Zotit. Po e si duash, unë kështu them. Okej, ate, duhet të japja në avokatit Lidio Bravo. Lidio, ate, e apaj që vjen stu dhe falni edhe njerë, normalisht ti ke eksperiencën tënde edhe avokat i deputetit Ervin Saljani, po do flasim në pjesën e të emisionit për specifikat se pse dhe të kam ftuar sonte, por për të bërë një koment përgjithshëm për këtë ngjarje, për këtë fazë të debatit që jemi sot. Pra, të jemi tani. Atëherë, zoti Zhej, e përqendruam vëmendjen te pjesa politikës, te pjesa protestës, po unë duhet të theksoj që policia e shtetit është një organizatë që ndahet në struktura. Ka strukturë specifike që merret me protestat apo me ndeshjet e futbollit dhe ka strukturë specifike që merret me krimin organizuar. Dhe gjithë ngjarjet që ne po citojmë këtu, përveç një ngjarje që ishte pjesë e krimit familje, të gjitha ngjarjet janë pjesë apo vinë si pasojë e krimit organizuar. Dhe këtu është roli kyç i policisë shtetit në parandalimin dhe në gjetjen e autorëve. Vetëm në Shkodër ka 11 vrasje që sot janë pa autor. Po ashtu dua të citoj dhe rolin e prokurorisë përgjithshme. Prokurorja e përgjithshme përkohshme në analizën vjetore që bëri para pak ditësh nuk trajtoi krimin organizuar, por u mor vetëm me çështjen e sekretit hetimor. A thua se ai është problemi më i madh i prokurorisë sot. Sot nuk ka asnjë grup kriminal që të jetë dënuar për aktivitetet të tilla në kuadër të një organizate kriminale. Po ashtu, në lidhje me policinë e shtetit dhe me pushtetin. Duhet të citojmë se sot për herë të parë kemi një ish ministër të brendshëm dhe disa ish drejtues të policisë së shtetit që janë marrë si personat pa ndehur dhe kanë nisur gjykimin ndaj tyre pikërisht për vepra të tilla që mund të lidhen me krimin e organizuar. Pra është gjithë kjo situatë, duket se krimi organizuar ka qetur partnerin e dur dhe partneri i dur s'ka si tjetë në opozicë, sepse opozita nuk ka çfarë bën lidhje me këtë pjesë. Protesta ka në gjithë botën, protesta ka dhe në Francë. Dakor, unë duhet vetëm se unë duhet të një pikë logjik, sepse mua po nuk më binde logjikisht, më thuaj shifra, më thuaj konkluzione, unë nuk bindem. Ideja është ka një shprehje, domethënë nëna e gjitha organizatave mafioze të paktën europiane është mafia italiane. Mafia italiane ka një fjalë të urtë, pra themi të urtë në thojza gjithmonë. Atë thotë, kur i kam punët shumë keq, unë vras. Dakor? Pra, mafia kur vret dhe kur bëhet e dukshme, do të jetë e padukshme. Kur bëhet e dukshme, i ka punët keq, diçka nuk ndodh. Dhe zakonisht, ideja është, nëse themi, si sa dhe ju dhe zoti Dervishi dhe kundërshtohen me fort zoti Klosi, kemi një partneritet midis organizatave mafioze nga një anë dhe shtetit nga ana tjetër, pra punët mafia ka mirë, pse duhet vrasit? E vërteta është Dervishi thotë vrasin sepse njëra band dihet më fort dhe do të përfitojë nga rastin konkurrencën brenda bandave të eliminojë tjetrën. Edhe për ju qëndron ky argument apo ka? Edhe që është konkurrenca. Partneritetet me shtetin e kanë të gjithë. Gjitha këto banda kriminale që ushtrojnë aktivitetin sot në Shqipëri kanë një partneritet me shtetin. Se ndërtohet partneriteti? Çfarë do të thonë partneriteti me shtetin? Partneriteti me shtetin është policie, mbaroj punë, fushat, me policinë e shtetit. Dhe një nga rastet sado të duket jo normale është rasti i dosjes Babale, ku drejtues policisë shtetit bashkëpunojnë me një person që nuk ka asnjë marrëveshje procedurale për të bërë një bashkëpunim të tillë, dhe ato i vijnë ndihmë atij personi. Ai është një person që vjen nga bota e krimit, pavarësisht se nuk flasim për nivelet të krimit organizuar. Pra kjo është situata e policisë shtetit sot.
kur një drejtor policie qarku merret me tillë kontingjent, atëherë kjo është e pritshme. Po ashtu siç e citova më parë, është rasti i dosjes Tahiri që është në gjykatë sot. Aty ka ish drejtues policie që dyshohen se kanë marrë pjesë në trafikimin e lëndë narkotike apo në organizimin e grupeve kriminale. Pra është pikërisht kjo situata që tregon se ka një partneritet. Po pra, ky partneritet stimulon vrasjet? Po stimulon, është konkurenca. Do të jo devisin sepse pati një polemik me zonë Kloçi për ta shoh. Është konkurenca mes grupeve domatorëve, mes bandave që sjell te këto vrasje, sepse nuk është vrarë një funksionar shteti. Për tendera, se duhet shtojmë edhe këtë. Partneriteti me shtetin i të gjithë bandave shqipërisë me tendera. Dhe ka shumë argumenta dhe pafund, po ti shikosh edhe tenderin më të vogël në bashkinë e Ersekës apo në bashkinë e Kuksit, përsëri kanë të fortë të qytetit. Nuk futesh do. Ky është partneriteti i parë i shtetit. Ky është cënimi i raporteve me tyre. Ndërsa në Shkodër është e pastër për territore. Dobraci me Kirasin. Po ashtu dhe në Elbasan është 100% për territore, është 100% për tretë, sepse bandat kanë filluar që të marrin tregun njëra tjetër. Raporti Departamentit Amerikan të Shtetit flet për pastrimin e parave, ku Shqipëria nuk ka marrë asnjë masë parandaluese. E kemi atë ndërkalli, okej, dakord. Ade, lutem tani jemi në debat. Dy momente me që t'i çojmë gjërat pak a shumë në nivel serioz. Zoti Klosi tha që ato janë bandat vjetra. Kanë 25 vjet në Shkodër. Po nuk është kështu, nuk janë bandat vjetra. Me fjalë, dhe nuk është konflikti vjetër. Në Shkodër, historikisht, pra flasim nga sa e mbajmë mend unë nga 2007 e këtej, grupe kriminale kanë lëvizur në Shkodër, kanë qenë ca më të fortë, ata janë zëndësuar e tjera, nuk qëndron kjo si argument. Dhe ka një periudhë në Shkodër, që është fundi i periudhës kur ka qenë Fatos Nano kryeministër, është 2003-2004, dhe fillimi i demokratëve 2005-2006, ku ka qenë një periudhë kur në Shkodër ka zotëruar në shteti, ka qenë shumë i fuqishëm për mbi çdo lloj bande. Ka pas kështu akte, vrasje tjera, po që kanë qenë ato të zakonshme që kemi pas dhe në pjesë të tjera të vendit. Dhe aty ka pas dhe pak kanone, ku diun. Kurse kjo historia, me fjalë që ne kemi bashkëpunim, pra ka një bashkëpunim të vërtetuar të politikës me krimin, ne po na del në përgjime, në Durrës. Po ngre gjithë strategjinë e goditjes e ngriti opozita sapo të kalën parlamentit me këtë tala, me çajla, me bashkëpunimin Durrës të grupeve kriminale për të marrë vota në Durrës. I dolin përgjime. Dhe në Shkodër kemi përgjimet belgjane për përgjimet e Belgjikës që e lidhin drejt për drejt me politikë. Kështu vërtetohen këto gjëra. Që e lidhin drejt për drejt me politikë. Të sqaroj diçka, Xhe. Sa i përket referencës që bëri avokati i nderuar. Formalisht jam edhe unë dakord me pjesën që policia ka strukturat e veta dhe normalisht ato nuk duhet ngatrojnë detyrat e njëra tjetrës. Por si gazetar konstatoj që përqendrimi i policisë dhe mënyra se si po sillet policia me protestat e opozitës është pak i tepruar. Dhe strukturat kanë ngatruar me aq kompetencë sa mund të flas unë, sepse nuk jam oficer policie, por me aq dini, me aq përvojë sa kam unë, duket sikur policia ka kaluar në një angazhim maksimal, i ka mobilizuar gjithë mjetet dhe energjitë e saj për të përballur me këto protesta që janë të përjavshme, dhe ndërkohë ka lënë në harres pjesën e zbulimit të vrasjeve apo të parandalimin e krimeve apo atë kontrollin e territorit që thuhet që mund të bëhet. Për shembull, nuk janë të verifikuara, por në protestën e fundit Partia Demokratike evidentoi me fotografi 22 persona civil që fotografonin pjesëmarrësit në protestë. Nuk ishin punojës policie, nuk ishin me uniform, por në informacionet që kam janë punojës të strukturave të policisë Tiranës. Nuk mendoj se dita e punës atyre personave do ishe produktive aty afër protestës, më tepër se sa duke gjurmuar në një parcel me kanabis apo në një kriminal që lëviz me armë, apo fabula të tilla ka për ditë. Tek pjesa e Shkodrës, për fat të keq, disa muaj më përpara në këtë studio kam thënë një element që e kisha nga burimet shqetësim, nga burimet të policisë në Shkodër, që grupet kriminale atje, përfshirë edhe këto që janë të implikuara në ngjarjen e fundit apo në disa prej këtyre ngjarjeve të fundit që kanë ndodhur,
kishin arritur në atë lloj niveli sa që kur ndodhte një përplasje se po flasim për përplasje mes grupeve, nuk po flasim për konfliktet momentit. U zun lokal, nxorën pistoletat e goditën. Kishin arritur deri aty sa mbas ngjarjeve që këto kishin për autorsi, momentin që shkonte policia për të dokumentuar, për të mbledhur prova, për të ndaluar, për të kontrolluar makinat, arrinin deri aty sa merrnin telefon shefat policisë dhe i thoshin që na hiqni këta policët nga këtu sepse do t'i merrni kufoma. Pra, unë personalisht jam mes asaj që tha Klosi me atë që tha Ferdinandi, për të dhënë edhe një qëndrim personal. Vërtet, disa element mund t'jenë që t'ke një aktivitet 25 vjeçar, por të dhënat për Shkodrën janë që vitet e fundit është përkeqësuar dhe në Shkodër vitet e fundit po ndodhin disa vepra penale që nuk kanë ndodhur më përpara. Një pjesë e konsiderueshme e popullsisë Shkodrës jeton me fajde vitet e fundit. Veçanërisht mbas vitit 2016 kur paraja e drogës ka filluar të qarkullojë jashtë kanaleve bankare. Jeton me fajde, nuk i paguan dot në kohë. Dhe pastaj ose i merret prona ose vritet. Dhe kjo është një gjë që policët e dinë. Dhe për ta mbyllur. Për ta mbyllur, pse është ky bilanc kaq i rëndë? Është ky bilanc kaq i rëndë sepse policia, më saktë drejtuesit e saj, përfshirë edhe drejtuesit aktual të Ministrisë Brendshme, janë të interesuar për makjazh. Nuk janë të interesuar për të luftuar krimin, për t'i goditur këto banda etj. E dini çfarë ka ndodhur sot? Kush ka qenë informacioni ditor që ka dhënë policia e Shkodrës sot? Kanë kapur një të dënuar për vrasje para 9 vitesh, që kishte ngelur aty në listat e personave në kërkim dhe e kanë kapur dhe ja servirën media sot si një element. Ndërkohë që gjithë media pret si një sukses i ri. Pikërisht. Ka nevojë një për buflim, ka nevojë të ky është një gënjeshtër, kjo është një makjazh. Kjo është një makjazh, po na bën një makjazh për të na treguar që tani këtu diçka po lëviz. Dhe pse në Shkodër e njëjta situatë? Sepse një vit e gjysmë më përpara ndodhi në Elbasan që makina e zëvendës drejtorit policisë qarkut u godit nga automjeti i personave që ishin në kërkim policor dhe që patën konflikt me policinë. Dhe çfarë ndodhi? U morë zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë, Altin Qato, u çua drejtor policie në Elbasan me idenë e dorës hekurt, u bën edhe ca patrullime nga ato që përmendi kolegu pak më përpara dhe nuk pati asnjë rezultat. Janë po ato grupe, janë të njëjtë individ. Nuk mbaron ky. E njëjta situatë. Nuk mbaron. E njëjta situatë. Ndodh në Shkodër. Shkon ministri i Brendshëm dhe thot kemi hequr këtë drejtorin dhe kemi sjell një drejtor të ri. Kush është ky drejtori i ri? Ky drejtori i ri nuk është as më shumë, as më pak se sa ish komandanti Reneas që shkoi dhe la një oficer në Lazarat. Po je vetëm kaq, nuk tek policisë të Elbasanit. Pra, ka qenë komandanti Reneas në kohën kur ndodhin ngjarja fatkeqe e kur përplasë dhe vritej njerëz sepse është vrarë për përgjegjësinë e këtij oficeri. Jo, nuk them që është vrarë, por do të ka një rekord pozitiv si një drejtor policie që është me të vërtetë spastoi Lazarat. Nuk kam asgjë personalisht me atë. Nuk kam asgjë personalisht me atë. Flasim për personal. E kam me këtë mentalitet që kanë këta, që hajde ndrojmë drejtorin dhe këtu mbaroj historia. Më kupton? Do shtaj vetëm diçka të vogël, zoti. Po, do të kaloj publicitetin, po. Do shtaj diçka të vogël që policia është e lidhur me krimin. Jo policia drejt për drejt, polici thjesht. Shefat e policisë. Po ta tha zoti Klosi tani pa, demonstrohet tani se Jo, e di pse ta them këtë. Ky është koment. Ta them se Po ky është koment tani. Po nuk është koment, se nuk edhe i deputetëve e Partisë Demokratike janë të lidhur. Lidhur pse, ku, si? Shpjegoj pak. Po ne 126 komisari kemi në kërkim. 10 janë në procedim penal, që lidheshin me kanabisin. 3 drejtor policie i ke në kërkim janë në gjyq me Sami Tahiri. Nuk është kjo. Unë e përjashtoj plotësisht që policia merret me protestat. Të plotfuqishmit e të gjitha zonave të Shkodrës janë në krye detyrës. Oficerat e policisë gjyqësore të gjithë Shkodrës janë në krye detyrës. Kjo është për të justifikuar atë paaftësinë e policisë, paaftësinë e ministrit Brendshëm, paaftësinë e qeverisë që nuk di të mbrojë as territorin, as paralajmëroj asnjë krim. Nuk ka lidhje me atë. Ata janë në krye detyrës. Pra, nuk ka, dakor, rrëzove gjithë atë argumentin politik. Po, nuk kanë, po sësisht, nuk vinë. Argumenti politik kryesor është tjetër, Nuk vinë plotfuqishmit në Tiranë, nuk vinë plotfuqishmit Jo, jo. Opinioni që përkërojnë që s'ka shtet. Opinioni që s'ka shtet është problemi kryesor politik. Po, pra. Dalin shefat e opozitës, thonë sot ra qeveria.
S'është më. Edhe unë e dëgjova bandeja vërtet se ka Edhe nga kjo bandat vajtë vrarë në Shkodër. Ore jo, po çfarë është kjo më zoti Klosi, po ore zoti Klosi po thot opinionin e vet. S'po pëlqen se thot një njeri me kaq reputacion sa ty sa me reputacionin e drejtorit. Mos u bëj merak për reputacionin. Po jo, po se nuk e thot. Ore, ky është opinioni i përgjithshëm. Janë Po jo, po nuk është kështu, se shumë qesharake ta gjukosh kështu. Nuk ka ardhur policia e Shkodrës në Tiranë. Kur ka një protestë në Shkodër, policia e Shkodrës mund të sforcohet. Nuk ka vajtë në Elbasan. Dhe unë pajtojmë 100% me këtë shokun tim, sepse ai që ka vajtë në Shkodër ishte drejtor policia në Elbasan në kohën e Xhibranit. Më dëgjove çfarë thash? Nuk është ky thash unë që është policia që po harxhohet me protestat dhe ngeli krimi. Ajo mund të jetë një faktor, e thash që në fillim unë. Por kjo tjetra, opinioni që po krijohet në popull, që qeveria s'është më, qeverinë e kemi rrëzuar. Po që e gjeti Serbinë më zoti Klosi që vajte në parlament dhe u shpat zgjedhje, që e gjeti Greqinë, që e gjeti Maqedoninë, që këto protestë. Po s'ka lidhje popull. Po s'ka lidhje. Krimi organizuar ato kanë qëllim kryesor të merren me këtë çështje. Ai nuk do të di nga lajmet e përditshme, çfarë thot një kryetar partie. Në Shkodër drejtori policisë i thot futen në të. S'është opinioni. E shikon vrasin në Shkodër, i thot futen në të pa anonim policit. Ju pëlqen të them që ka fajin qeveria. Ju pëlqen ta them që ka fajin qeveria dhe rrëzore. Po jo, mo nuk është më shumë se sa ka. Bedo gazetarës, me s'do qeveri. Oke, me që po e mbyll Dori Klosi, unë po e mbyll një sekund, pak publicitet dhe kthehemi një në 360. Në Shqipëri, në vitin 2018, humbën jetën nga vrasjet e qëllimshme 68 persona, nga të cilët 53 ishin burra dhe 15 femra. Këto janë shifrat më të fundit të publikuara nga Instituti i Statistikave. Në raport me një vit më parë, numri viktimave që kanë humbur jetën nga vrasjet ka mbetur i pandryshuar në 68, por në 2017 kishte më pak femra të vrara, 12 dhe më shumë meshkuj 56. Krahasuar me 3 vitet e fundit, rezulton se numri më i lartë i viktimave nga vrasjet ishte në vitin 2016 me 99 të tillë, nga të cilët 82 ishin meshkuj. Kjo periudhë përkon me masivizimin e kultivimit të kanabisit në vend. Të dhënat e Instatit tregojnë se ka një lidhje të drejtë mes vrasjeve dhe veprave penale të evidentuara për drogë. Në raport me popullsinë në vitin 2018, Shqipëria rezulton me rreth 2.5 vrasje për 100.000 banor. Sipas të dhënave të zyrës kundër drogave dhe krimeve të Kombeve të Bashkuara, që i referohen vitit 2016, në rajon, Shqipëria është e dyta për nga numri më i lartë i vrasjeve në raport me popullsinë. I pari është Mali i Zi, 4.34, më pas vjen Shqipëria 2.5, Kosova 1.6, Maqedonia e Veriut 1.59, Serbia 1.39 dhe Bosnia 1.28. Ja, nga kjo ndërkallë që sa po pam, që do më aty ku shkojnë shpesherë shqiptarët që kanë shumë lekë, sidomos, ata i kanë shumë malëzi, aty që ka një numër gati 7% me i madhë vrasës sa në Shqipëri, të paktën përsa i përket vitit 2018. Mali zi u mal, do më thënë aty që ka dhe më zi. Por, ju premtova në fillim në hyrje të emisionit që normalisht cili është qëndrimi i Departamentit Amerikan të Shtetit për sa i përket origjinës, po themi, të kësaj situate kriminale. Publiku i lutem, pak më shumë vëmendje, publiku, me ju e kam. Se të gjohen zërat tuaj. Ju duam shumë, po, okej. Pra, se thush, ka një lidhje, shkak pasoj. Gazetarët që kam tu të ftuar sot, kjo treshe që shtu janë marrë shumë me kronikën, janë marrë shumë me krimin dhe normalisht kanë shumë besueshmëri sepse e kanë ndjekur në vite. Por, nga ana tjetër kam dhe një shef shërbimesh dhe një shumë identik si zoti Klosi, një sekond. Ke parë dhe ke ekspertizë në gjithë botën. Nuk është, s'mund të jesh kur shumë i vjetër sepse je mediatik dhe ke një raport shumë me mediat pra updatohesh her pas here dhe nuk ke pushuar asnjë si që një njeri që e ka pasur në vendin e tij dhe çfarë ndodh aty. Kjo është sepse edhe fakti që vini në emisione dhe jemi shumë i njohës është sepse keni një aksion personal publik. Pra, do më thënë,
mund të rrinë familjet bëni punë tuaja dhe ndërkohë që vini këtu. Pra, në këtë aspekt është e vlerësuar. E kam thënë disa herë edhe publikisht dhe e përsëris. Tani çështja është që shkak pasojë, kush është shkaku? Shkaku është se kemi një industri shumë të madhe njerëzish, apo një punësim shumë të madh njerëzish, të cilët merren me atë që thotë edhe Departamenti Amerikan i Shtetit. Pra, jo vetëm me kanabisin që jemi një vend prodhues, ose kemi qenë vend prodhues, apo jemi pothuajse vend prodhues, por dhe për ato që janë koridoret e drogave të forta si heroina dhe kokaina, të cilat u evidentuan dhe përgënjeshtruan, të mund ta themi, qendrimin zyrtar të qeverisë aktuale nga ana e Departamentit Amerikan të Shtetit. E shohim këtë ndërkallje dhe pastaj futemi më seriozisht, më fort në debatin se cila do të jetë ardhmja jonë. Se do të jetë ardhmja në këtë situatë kaq inkandeshente me këto vrasje dhe me këtë çmenduri apo me këtë xhindosje, po themi, të bandave siç e kemi cilësuar në titull. Ndërkallja dhe numri 5 pra. Shqipëria merr një tjetër shuplak nga përtej Atlantikut. Departamenti Amerikan i Shtetit i dorëzoi të njëjtën në Kongresit raportin vjetor për strategjinë e luftës ndërkombëtare kundër narkotikëve. Raporti mbulon vitin kalendarik 2018, trafiku i drogës. Në pjesën për Shqipërinë, Dash thotë se Shqipëria është burimi i kanabisit dhe gjithnjë më shumë, një vend tranzit për kokainën dhe heroinën, trafik i cili, sipas Dash, komandohet kryesisht nga element të krimit të organizuar, që transferojnë droga të paligjshme nga vendet burim për në tregjet evropiane. Raporti e cilëson me rëndësi vëllimin e konfiskimeve të drogës dhe arrestimeve gjatë vitit 2018, të nxitura kryesisht nga bashkëpunimi i organeve ligjzbatuese me partnerët ndërkombëtar, presioni ndërkombëtar në rritje dhe përpjekjet e Shqipërisë për të hyrë në Bashkimin Evropian. Sipas raportit, roli i Shqipërisë si burim apo treg për droga të paligjshme përtej kanabisit është i vogël, por ka pasur një rritje në konfiskimet e kokainës që kalon nëpër Shqipëri për në Europë, përveç zbulimit të laboratorëve të përpunimit të heroinës dhe kokainës në Shqipërinë veriore dhe qendrore. Grupet kriminale shqiptare e trafikojnë kokainën dhe heroinën drejt tregjeve evropiane nga vendet burimore në Amerikën e Jugut dhe Azi. Korrupsioni. Raporti i Dash lëshon një shuplak sa i takon fenomenit të korrupsionit. Sipas raportit, përpjekjet për të çrënjosur kanabisin dhe ndjekur penalisht kultivuesit nuk kanë qenë kudo një lloj. Raporti vëren se shkalla e lartë e papunësisë dhe sundimi i dobët i ligjit kanë krijuar një ambient ideal për grupet e krimit të organizuar që shkaktojnë problemin e kontrollit të drogës në Shqipëri. Pastrimi i parave. Në pjesën e raportit për pastrimin e parave, Departamenti i Shtetit thotë se gjatë vitit 2018, qeveria e Shqipërisë nuk bëri përparim të rëndësishëm për parandalimin e pastrimit të parave dhe krimeve financiare. Në raport thuhet se ekonomia e vendit operon në masë të madhe me kesh dhe në mënyrë informale, me hyrje të konsiderueshme të paras nga jashtë në formë të dërgesave të emigrantëve. Krimet që gjenerojnë më shumë para në Shqipëri janë trafikimi i drogës, i qenjeve njerëzore, evazioni fiskal dhe kontrabanda, ku përfshihet edhe ajo e armëve. Shqipëria, thuhet në raport, shërben si bazë operacionesh për grupet e krimit të organizuar që veprojnë në Shtetet e Bashkuara, Evropë, Lindjen e Mesme dhe Amerikën e Jugut. Reforma në drejtësi. Raporti vlerëson rrugën e nisur sa i takon reformës në drejtësi, verifikimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve për korrupsion dhe për lidhjet me krimin e organizuar, si dhe krijimi një task force policore që synon aktivitetet e krimit të organizuar, thuhet në raport, kanë krijuar një trajektore pozitive që Shqipëria të trajtojë çështjen e pastrimit të parave dhe të krimeve financiare. Megjithatë, korrupsioni i përhapur përbën një sfidë për zgjidhjen e tyre, nënvizon raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit. Pra, kjo ishte paka shumë, jo paka shumë, po ishte sinteza kryesore e atij relacioni të cilat me ekipet fakt mbledhse, që quhen, që shtetet saktuara çojnë në territor, në të rast se më i madh ose të paktën më i fuqishëm në botë dhe më interesuar për Shqipërinë e ka bërë dhe këtë pastaj e shtron në një raport përmbledhës
vjetor dhe, si thuash, është tamam ajo nota në fund të një viti, apo në fund të cilën një shtet aleat, në këtë rast shumë interesuar si Shtetet Bashkuara të Amerikës, e bëjnë në këtë raport. Pra, këtu tani, në bësh debat me raportin, do t'ishte, jo se nuk i kanë bërë shqiptarët, politikanë shqiptarë, po është, mendoj unë, pak dhe si gazetar, është kohë humbur sepse nuk kam nuk gjej dot instrumentat për ta rrëdzuar ose për ta modifikuar. Megjithatë, s'ka një pagabushëm dhe në këtë pagabushmëri nuk përjashtohet askush. Dervishi, kam një informacion që më thotë që në vrasjen e Shkodrës, për më tepër, dhe kamerat e sigurisë kanë qenë të fikuar, nuk punonin. Pra, do më thënë, ose nuk e di kush e do këtë, pra, një kolege ju e thotë që kur ka kërkuar policia për të parë, ka sekuestruar ato kasetat, apo disjet e kamerave të sigurisë, ka një problem, ato nuk nuk japin punonin. ata. Jo, nuk ka rëndësi, nuk i japin. S'ka mundësi se kur vjen autoriteti policor dhe hetuesia do t'i japin. Po kamera ka pasur. Ata i kanë ndjekur, edhe është një... Vetëm në banesën e 2 viktimave janë 4 kamera zhej. 4 kamera. Vetëm në 8 bizneset që janë përballë, janë mbi 20 kamera. Po nuk tha njëri që s'ka pas kamera. Thuhet që kanë qenë të fikuar në momentin e vrasjes. Ka dhe një fenomen tjetër. Bile një nga vëllezërit e ka kontrolluar kamerat dhe i ka thënë vllajt që kam një dyshim. Që ka dhe një problem tjetër në Shkodër, që aty është vënë re që të hapen probleme me grupin kriminal nëse ti, pra nga kamera që ti ke vënë biznesit, ja dhe policisë dhe aty u pa ngjarja. Ty të hapen probleme si personazh. Dhe kjo është në një rast në mëparshëm... Zoti ka vaje vetëm për punë, në servisi, vetëm se dërtoj kamerën. Njeri të vrarë. Vetëm se dërtoj kamerën, Zoti ka vaje para... Nuk është që ti jemi përballë këtij fenomeni. Pra dhe falë, atë ti ke një kamerë sigurisht që ruan dyqanit tënd. Përpara dyqanit tënd, kamera pa dashje ka regjistruar vrasjen. Vjen policia thot, më jep si kasetën. Atëherë unë se jam në shkafet, e fshi, e shkatëroj atë, e kam jashtë pune. E kam të prishur, ose e prish momentin që vjen policia. Ke shembullin e Shkodrës më fret. Unë kam gjithkohën e durur për ta bërë. Tani janë 8 kamera, si prishin të 8-a. Unë kam gjithkohën e durur për ta bërë. Sepse ndodh vrasja, shpotoj nga telashet. Policia vjen 15 minuta me vones, sa të kujtohet për kamerat, unë kam gjithkohën e durur për ta bërë. Problemi është i tillë për rastin e kamerave zhej me sa djeni ka unë. Banesa e 2 vëllezërve të ekzekutuar ka pasur 4 kamera. Sigurisht që kamerat nuk kapin gjithë rrugën apo lëvizjet në hapësirat publike të qytetit, por kapin pjesën rreth banesës. Dhe edhe fakti që njëri prej vëllezërve ka qenë me armë me vete, me një pistolet me vete, tregon një farë implikimi apo një farë frike për në një sulm të mundshëm. Pas një ankth që janë objekt, mund të jenë objekt. Pavarësisht se të 2 personat nuk kanë precedent zyrtar, përkundrazi njëri prej tyre kishte një aktivitet me hipizmin dhe tjetri ishte kryetari i një shoqate në Shkodër, të 2 ishin persona shumë të njohur, por me informacionin që kam unë, autorët nuk janë kapur nga 4 kamerat e banesës 2 viktimave, sepse kanë studiuar terrenin më përpara dhe kanë lëvizjet e tyre gjatë ngjarjes, i kanë zhvilluar të tilla që mos të ishin në fushpamjen e kamerave të banesës së 2 vëllezërve, të viktimave. Ndërsa për kamerat e tjera, për kamerat që mund të ketë marrë policia në gjithë itinerarin ku mendohet se mund të ketë. Në fakt tani shanset për ta zbuluar krimin nëpërmjet të tyre janë zero sepse Shkodra se kush ka vrarë. Po të marr. A e di gjithë, dëgjoj, do të thej, në Shkodër, të gjithë Shkodra e di se kush e ka vrarë këta 2 vëllezër. Po marr një rast. E gjithë Shkodra e di se kush e ka vrarë Licin. E gjithë Shkodra e di se kush e ka vrarë atë. Dhe avokatin, edhe ata avokatin Elbasan që branë kafe, do ta diskutojmë problem tjetër. Kush po thotë në Shkodër, unë kam mesazh tani të një rast identik. Plus kësaj, kamerat, ai që ka dërguar atë kamerat do të bëjnë korrigjim të vogël. Jo, një gazetar ka deklaruar që kamerat ka rezultuar të prishura. Kamerat kanë kapur. Në Fojza, apo në Fojza? Po, kanë kapur 61 vjeçarin, vllane baban e Admirit, ka qenë në kafe, ka pirë kafen, e kamera e jep derisa vetë takon vllan tjetër. Pastaj tak prishet. Po tani prishet. Po mirë rregull, atë për sa i përket, po tregon që Shkodra është bërë njësoj si Palermo e një kohë dhe vepron. Po të gjithë e dinë, të gjithë. Shemi paktin e heshtur. Pakti i heshtur. Momentin që të gjithë dinë askush nuk flet, kjo tregon që të gjithë dinë se kush ka vrarë, të gjithë dinë se kush janë asmëri, edhe vetë policia i di. Është një koleg gazetar që ka dëgjuar me vëmendje zotin Klose dhe thotë mirë mbrëma, po dje thot mund të kishin viktima të tjera në Vlorë nga eksplozivi që ra nga makina, thuaj zoti Klose.
Unë nuk e di, po, kush është ky eksploziv që ka vënë? Ka gjetur një C4, një pako me C4. Mase unë pak se nuk e di. Një rrugë dytësore paralele me rrugën transballkanike në Vlorë u bllokua dje në mbrëmje për 4 orë, për shkak se banorët e zonës që kalonin aty konstatua një pako të dyshimt në rrugë. Arriti policia lokale e Vlorës, bëri verifikimet e saj dhe rezultoi që kishin të bënin me një sasi eksplozivi rreth 700 gram. E pajisur me rreth 700 gram. E pajisur me celular për të aktivizuar me telekomand nga distanca. Me rënje celulari, bje celularit, me numër. Dhe konsiderohet si një nga format më të sigurta të veprimit të grupeve kriminale, në një çfarë do lloj distance. 700 gram janë shumë. 700 gram e ngre makinën. Makinën apo gjysmën e pallavit? Rreth 700 gram. Po nuk afrua, nuk e peshoj njeri, nuk e peshoj njeri. Dhe pakoja mendohet që ka rënë nga një automjet. Për shkak se rruga ku ka ndodhur ngjarja është automjeti që ka qenë objekt atentati, po pas ka qenë një gjatë. Se kanë gjithë mirë me na tërbank. Ka disa raste, Rruga ku ka ndodhur ngjarja është me gropa. Është pak me gropa. Dhe me sa duket mos rregulloni ato rrugët pak shpëto njerëz. Policia edhe në rastin e sa duhet asfalti tani. Edhe në rastin e Vlorës sot paradite ka marrë kamerat nga një lokal që ndodhej aty afër dhe prap kamerat nuk tregonin atë momentin apo nuk është arritur të evidentohet momenti kur bie ajo. Për të kthyer te Shkodra prap. Një ditë mbas vrasjes së Ferdinand Polis, policia arriti që të ndërtonte një itinerar të autorit të ngjarjes, i cili është larguar me motor. Dhe arriti deri te ura e Treshit. Mori edhe kamerat e urës Treshit që tregonin motorin sportiv që kalonte me shpejtësi. Në anën tjetër të urës është gjetur motori i djegur dhe nuk kishte pamje të kamerave të sigurisë. Në momentin që autori ka zbrit nga motori, mund të ketë hequr dhe maskën apo skafandrin, nuk e di çfarë. Janë persona që veprojnë shumë të frika është më fort se sa vullneti i bashkëpunimit me policinë. Pakti është me krimin, sepse ikën. Sepse një pronar servisi dorëzoi kamerën në Shkodër edhe e vranë mbas një javë. E kemi ngjarje të freskët. Kamerat janë më të forta se dëshmia, thotë Zhezi. Nëse dëshmia edhe mund të manipulohet apo dhe mund të goditet gjyqësisht, në momentin që flasin për kamera, flasin për provë shkencore. Pra ai dorëzon kamerën, ai përgatit fajsinë e kamerat nga ana tjetër. Janë shtuar kamerat e prishura, si thua. Janë shtuar kamerat, pra gjithë të cilën mban kamerat vetëm për problemet e biznesit. Janë konstruuar në Shqipëri për të kap hajdut e vegjël. Jo, tani për të kap hajdut e dyqanit. Krimin ordinar. Këto janë për gjitha për krimin ordinar. Ndërkohë kur flasim për krimin e tilla, kamerat nuk ndihmojnë. Po japim edhe një mesazh të gabuar tani për publikun. Po mi korrigjohet mesazhi. Nuk është krim që ata që kanë vendosur kamera në bizneset e tyre t'i japin pamjet edhe të ndihmojnë, bile përkundër se kanë përgjegjësi ligjore për ta bërë këtë gjë, dhe nëse i fshin apo i fshehin apo nuk ja dorëzojnë policisë, kanë përgjegjësi ligjore. Gjithë problemi nuk është kjo që ne po prezantojmë faktet, po kush janë shkaqet. Kolegu e tha pak më përpara dhe shumë e vërtet, edhe zoti Malo e evidentoi, policia duhet të jetë e besueshme. Policia në momentin që merr pamjet. Po si mund të jetë besueshme policia? Pikërisht pra këtë po flas, këtë po them. Tani policia duhet t'i ofrojë siguri denoncuesit dhe bashkëpunëtorit, dhe jo vetëm siguri, po edhe konfidencialitet. Pra, në momentin që policia administron pamjet e një ngjarje, që siç ka ju. Për shembull ai tjetër pra, e ka dorëzuar, e kanë vrarë. Tani çfarë bëjmë? Po jo më. Pikërisht për këtë arsye, faji për mendimin tim nuk është i qytetarëve pra, është i policisë. Po për policisë. Nuk arrin dot që t'i ofroj garanci aty. Mund ta kalojmë bisedën në një, po thëj parashtim çik më substancial, sepse detajet të cilat të shtojnë janë shumë. Do të bëj pyetje zot Klosi. Zot Klosi, atë e pam në Departamentin Amerikan të Shtetit. Unë do të rihidhja një koncept të ri. E kam futur shumë vite përpara në emisioni, kam bërë vite më përpara në televizion, konceptin e anti-shtetit. Pra, normalisht, një nga luftat më të mëdha që bëhet në nivel planetar është që sistemi më i përsosur që ka krijuar njeriu deri më sot është shteti. Pra, të thuash me gjithë defektet e vet, shumë defekte, shumë padrejtësi që ndodhen. Shumë njerëz ankohen për shtetin në gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri. Gjithmonë ka shtetet më të mira dhe më pak të mira. Sigurisht. Megjithatë, ky shteti tani fillon një luftë ose është i konceptuar dhe ndërtuar të luftoj atë që quhet anti-shteti. Pra, si thuash,
Gjithmonë kundrejt një pushteti të shtetit që është vendosur, ka struktura të cilat shteti i ri i rënd. Pra, duan të fitojnë në mënyrë kundërligjshme, duan të fitojnë shpejt, duan të vrasin dhe mos kapen, duan këtë. Tani, ne kemi një situatë në Shqipëri që kemi një shtet, një lutem ma dëgjoni mirë, që lufton anti-shtetin, apo, si që thot një pjesë e gazetarëve këtu, apo dhe shumica panelit, shteti dhe anti-shteti, që kanë ka shumë pika takimi, sa mund të shkrije në një. Se kjo është ishte një kolaps shumë i madh. Ka shtet që ka luftuar më shumë drogën, se shteti kolumbian nuk ka. Janë vrarë 10 prokuror, janë vrarë ministra, janë vrarë drejtor policie, këtu nuk do dhe asgjë. Tu ka dhe arin në nivel kërcënimi, jo. Prishen gjërat, dorëzohen, mbyllen çështjet, pra këtu shteti dhe antishteti duket është shumë e flas afat gjatë dhe jashtë interesave politike. Po në favor të interesave shtetare. Do doja një mendimin tuaj për këtë gjë. Se keni qenë një shërbëtor i mirë i shtetit. Sigurisht nuk mund ta them kështu siç thua ti, që shteti dhe antishteti po ndërthuren. Po janë afruar aq shumë sa si ndan dot, se kjo është siç e bëre ti shenjën me gishta. Të paktën mund të flas me kompetencë për shtetin kur kam qenë unë. Në luftë e bëj me siguri. Shumë në luftë nuk duken, prandaj po them. Okej. Marr përsipër vetëm këtë. Sigurisht. Unë kam 20 vjet që kam ikur nga shërbimi. Kam ikur në 2002, jemi 19 a 17 vjet. Pra, në atë shtet që kam qenë 5 vjet shefi shërbimit. Nuk më ka vajtur mendja kurrë që mund të ndodhte një gjë e tillë. Kemi qenë në një bashkëpunim më të mirën e mundshëm me Prokurinë e Përgjithshme të shtetit. Kemi qenë në bashkëpunimin më të mirë të mundshëm me policinë e shtetit. Ndoshta nuk ka qenë në një periudhë me një krim shumë galopant, por trafiqet kanë qenë kryesor. Trafiqet njerëzore dhe trafiqet e drogës, në droga nuk ishte burim Shqipërinë, kanabisi. Periferik. Nuk ishte problem, por heroina, kokaina nuk ekzistonte. Tani mbase kanë kaluar kanalet edhe nga Shqipëria, nuk e di. Të duket absurde, por mund departamenti me siguri di plot gjëra. Edhe këtu janë kapur kërkesa, por heroina kalonte. Sigurisht nuk ka një nga korridoret kryesor të heroinës në Shqipëria, por ishte. Po më kryesor ka qenë kanali i kalimit të emigrantëve. Por që të them që ka qenë shteti dhe antishteti. Kam pika takimi të cilat, sepse nuk po shohë një luftë. Unë them që, zoti Gjej, e mbaruat si argument? Unë nuk e mbarova akoma, po edhe dy lafe do them. Po pa tjetër, unë po të presë. Edhe të them për sot, do në thënë, praktikisht hedhë poshtë punën e policisë, që për mua ka defekte sa të duash, ka dhe njerëz të korruptuar brenda saj, po nuk e them dot që të gjithë policët, 9.000 ca policë që ka Shqipëria, janë të korruptuar, edhe shefat. Shiko, ka një rregull në polici, nëse ka një urdhë të paligjshme nuk zbatohet. Gjej, unë do të thoj. Lutem pra. Po më fal. Nuk e folova. Fal. Pra, edhe të them që të gjithë prokurorët janë të korruptuar, edhe ata që ishin, edhe këta që po emërohen tani. Pra, të thuash që shteti dhe antishteti po kërshetohen, është shumë e rëndë. Është shumë e rëndë. Për të bërë spektakël, mediave ju pëlqen kjo gjë. Media ju pëlqen. Media, spektaklin e ka objekt kryesor. Po flasu akoma. Fol. Se është një çështje flas. Fol se po thuaj gjëra që janë të vërteta. Ore, s'të pëlqejnë ty është tjetër gjë. Po jo, mos e s'pëlqejnë mua. Më thuaj një të fortë të Elbasanit që nuk ka marrë tender të Gjazimit, që nuk ka marrë tender të Taulandi. Më thuaj një të fortë të Shkodrës që s'ka marrë tender të shteti. Dhe ata, Vortana Ademi, i vajtë me pistolet të kokë. O, na tender në të vramë. Po këta që janë burg. Më thuaj në Tiranë një të fortë që nuk ka marrë tender. Shiko 20 milioshin e atyre unazre. Më thuaj ikri që kërë, po s'gjete gjithë këta që vriten. Dhe ata që vrasin, e shpëtohet. Po si s'mo për shpëtuar, kjo është realiteti. Po tani të themi atë që s'është. Të themi atë që s'është. Unë fola me kompetencë. Ore, sa erdhin detyrë, zoti Sajmirtahi, nuk dorëzoj kamerat e ata Santos, mo ej. I fshen me dashje, mo me dashje. Po ky ministre po kjo qeveri. Po qa flet, mo tani do. Ore, do themi një realitet
që të na dhënë të gjithëve dhe do shëruar kjo është e ke thënë gjithë jetën më në kanalin që punoj e ti. Tani e ke thënë, s'ka problem fare. Po s'ke bërë do t'gjë, pa e ke thënë. Po e kam thënë se s'më lëti. Se s'më lëti se mbrotë pa drejtë. Kur them ti, nuk them ti. Më shumë se gjysma e Shqipërisë nuk të beson. Ka që është më shumë se gjysma nuk të beson. Këtë duhet ta dish. Hajde bëjmë kompromis. Një sekondë, ta mbaroj pak. E mbylla, jo e mbaroj. Okej, dakor. Atëherë, për tjetër argument. Një sekondë, jo. Zotëria tha që kemi pas kohë bukura, kohë mira, në kohën që ai ka qenë shef i shërbimit. Ai tha që ka qenë më të moderuar, nuk tha që nuk është se mund të mburresh me atë periudhë, nuk ka qenë një periudhë brillante. Unë ju kujtoj dy gjëra, pikërisht edhe punës tuaj. Bëj kritikat e tua. Po, ju për shembull, ju është vrarë Azem Hajdari, kur keni qenë. U është vrarë Azem Hajdari, e dinte gjithë Tirana që do vrite Azem Hajdari, shërbimi sekret i drejtonit tuaj nuk e din. Nuk e dinte. E dini të gjithë përveç shërbimit tuaj sekret. Se nuk u parandalua. Se nuk u parandalua. E dini ministri Brëndës për ekzistet se po flet dervishi. Po për ekliut unë e kam thënë kur. Tjetër. Unë e kam thënë. E siri Azem Hajdarin. Ta them dhe këtë po desh. Po lere se çfarë u bë. Një sekondë. Lere se çfarë është bërë. Mbrohen vet. Lere se çfarë është bërë më përpara. Ato ditë që u vra po flas. Po flas për atë ditë që u vra. Mos ti vërtet nuk bëhet kështu. Po flas për atë ditë që u vra. Nuk shpëtohet kështu Shqipëria. Duke marrë përsipër të bëni politikë me gjëra që si dini. Nuk e shpëtoni dot. Jam dëgjoni mua. Nuk e shpëtoni dot. Tjetër, çam kujtohet në periudhën tuaj. Në periudhën tuaj më kujtohet një gjë tjetër. Ka qenë, e thatë dhe juve, fenomeni i trafiku klandestin përmes detit. Po e dini që në njëjtën periudhë rruga transbalkanike e heroinës që vinte nga Afganistani dhe që kalonte me kufi toksor nga Afganistani në Turqi, Bullgari, ata mbaroj. Në Serbi dhe kalonte ull poshtë për shkak të këtyre skafeve që transportonin klandestin. Ka qenë fenomen kohë në këtë periudhë. Ndërkohë, trafiku kryesor e ke gabim, ishte nga Serbia. Ishte prapo ullë, po njëtë si fenomen në gjitha analet e historisë. Trafiku klandestin me ka qenë 22 kur të kanë prit të rinas dhe i kini po flasim për drogën, po flasim për drogën, po dëgjoj burse po flisim për drogën. Jo, për beto të tëra. Mos o burse. Kaq. Në gjitha analet e që shkruhet për këtë periudhë për krimin, pra në historikun e krimit në Ballkan dhe në rang evropian, nuk është tema Jo, se foli që ne kemi bërë punë. Nuk është tema si ka punuar apo si ka punuar Klosi, nuk është këtë tema. Nuk i kam lexuar kështu si keni. Unë po flas thjesht, bëra një parashtrim midis pikave të kontaktit të shtetit, që është i lindur ka njerëzimi, pra mira vjet më parë, për të luftuar tendencat e anë të shtetit, që është pjesa gri, bandat, të fortë, që duan, po themi, të kapin territor, të bëhen, të prishin rregullat dhe të dalin mbi rregulla. Ka raste caktuara që fiton anë të shtetit. Bëhen përbysje, ka ndodhur në Amerikën Latine. Bandat gjëra kanë fituar, kanë diktuar diktatura ushtarake, janë bërë shumë. Varet se çka qëllimi vetes një kas politike që vjen pushtet në ku fillon gjithë problemi. Dua fotografimin sot si jemi për vendimin tënd. Këtu fillon i gjithë problemi. Varet çka qëllimi i ke vënë ti kur vjen pushtet, ke marr 1.000 vota, 1 milion vota që ke bërë, dhe çka qëllimi ke ti? Ke qëllim të bësh Shqipërinë apo ke qëllim të mbushësh xhepat? Kaq, është shumë e thjeshtë më burr. Nëse ke qëllim të mbushësh xhepat, e ke situatën me brek në përkëm si tani. Nëse s'do kishte këtë qëllim, do ishte bërë. Nuk do ishte Shqipëria në këtë gjendje. Atëherë, të jap një shembull shumë thjesht. Në Letonin është një republikë e vogël ish sovjetike, e Bashkimit Sovjetik, përballë Suedis ka në anën tjetër Suedin. Është midis Estonisë. Ka qenë divizioni famshëm leton. Me kushtëria kuqes së drejtë. Letonët janë famshëm si luftëtarë. Estonisë dhe Lituanisë. Popull i vogël po. Vjen rastësisht në vitin 2002-2003 një kryeministër që për një vit e gjysmë, jo vetëm e futin Bashkimin Evropian, po e bëri zero korrupsion. Pra, nuk ka brirë, nuk ka shembull, ka gjithandej. Nëse vjen me një qëllim për të bërë shtetin dhe nëse nuk vjen me një qëllim për të bërë shtetin, kaq. Okej. Të them vetëm një llaf? Po. Se do ishte bërë. Sa kryeministra ka pasur Shqipëria? Edi ka 5 vjet të fund, duke mbrojë. Mos ma kuptoj njëri që po mbroj Edin. Asnjë nuk thash që është më mirë se tjetri. Tërë një lloj vlerësoj, nuk ka. Një lloj vlerësoj.
jemi 28 vjetë tranzicion. Dhe kjo situatë, në këtë situatë kanë kaluar 2 partitë mëdha, e kanë drejtuar. Gjysmën e kohës, 13 vjetë ka qenë PD janë pushtet, dhe po bën 14 tani PS-ja. Kjo është, pra, nuk mund të thuash që me që kjo qeveri po gabon ka që rëndë, nuk them që s'po gabon, absolut. Me që po gabon ka që rëndë, kjo na ka lënë në këtë situatë. Edi ka 5 vjetë që është në pushtet. Që u bë për para, kemi qenë në i periudhë shumë më të mirë se kjo? Ma thoni dot? Pa tjetër, zoti Klosi, që kemi qenë. Sa i përket rendit, ka pasur një periudhë më të mirë. Dhe ka qenë periudha kur Ministria e Brendshme drejtohej nga i ndjerës Sokol Loldashi. Absolutisht janë arrestuar personat që konsideroheshin deri në atë kohë të paprekshëm. Ferdinandi e di më mirë sepse është më i vjetër në këtë profesion. Nuk ka nevojë të hym detaje. Shqipëria po huan një tranzicion të zgjatur, dhe qenë se politika që po e drejton këtë vend, për të kthyer te argumenti që dha Zhei, shteti dhe antishteti. Unë mendoj që antishteti ka me informacionin që kam, ka një depërtim në strukturën e shtetit. Dhe kjo është pjesa më e dëmshme që po ndodh në vitet e fundit. Të gjithë shefat e komisarateve dhe drejtorët e policisë në qarqe janë persona të cilët në qoftë se nesër kalojnë në vetting, DSIK-ja, të paktën në 85% të tyre, do të çojë një raport ku do thojë që kanë lidhje me krimin organizuar. Gjithmonë nëse DSIK-ja merr përsipër të bëjë një proces të drejtë dhe të paanshëm verifikimi. Por e visho aja, prodhoj një listë me 26 komisar. Po merremi vetëm me çështjen e policisë shtetit, dakord policia, por nuk duhet ta shohim shkëputur edhe nga sistemi i drejtësisë. Sistemi i drejtësisë sot është në ditët e veta më të këqija. Vetë raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit e citon vettingun dhe e citon dhe me shifra ku përshkruan se gjysma e personave, gjysma e subjekteve që kanë kaluar deri tashmë në procesin e vettingut, gjysma janë shkarkuar. Normalisht kjo ka futur një frym pasigurie. E tjetra është fakti i standardit dyfisht. Ne kemi parë se shumë prokurorë dhe gjyqtarë kanë qenë pjesë e procedurave vettingut që kanë treguar një standard dyfisht. Normalisht kjo ka futur dhe në një lloj pasigurie vetë prokurorët dhe gjyqtarët. Ne shohim raste konkrete të proceseve gjyqësore që zvarriten pafundësisht afatet hetimore dhe po ashtu dhe procedurat gjyqësore. E gjitha kjo vjen si pasojë e procesit vettingut. Nuk mund të themi që ka qenë një sukses të paktën deri tani, madje përkundrazi mund të themi që është një proces i dështuar. Përveç se ka krijuar vakanca shumë të theksuar në numër sa i përket prokurorive, po ashtu ka qenë dhe drejtimi i prokurorisë nga një prokurore përgjithshme përkohshme që është përfolur për lidhje politike, e cila ka bërë lëvizje sidomos prokurorinë e krimeve të rënda, ku shumë dosje kanë qarkulluar në duar të shumë prokurorëve, çka ka sjell edhe probleme sa i përket hetimeve. Pra gjitha kjo është një situatë që do parë e lidhur. Dhe kush ishte iniciatori dhe mbrojtësi më i madh i vettingut? Ishte pikërisht kryeministri. Ishte kryeministri që sot... Bëj vetting tani në zoti Brau. Vettingut bëhet zoti Zhei, po jo në këtë formë siç është bërë. Dhe kryeministri ka thënë gjithmonë, lutem, se nuk është prezident dhe s'ka përgjën asnjëherë prezident, nëse shoh në këtë studio, punë e tij, ka thënë gjithmonë, bëheni, unë s'dua unë as e lexoj, thotë, se kuptoj mirë. Bëheni. Dhe ka votuar 140 deputet në Kuvendin e Shqipërisë. E pa 7 ligjet i bëri vetëm në vetë Dirama. Ligjet i ka bërë. Gjithë ligjet i bëri Antarët e komisionit vettingut i ka bërë. Pra gjitha këto janë iniciativa krejtësisht qeverisë. Mua më shkruan një ministër, shumë i rëndësishëm. Është pa gjykat kushtetuese, është pa gjykat lartë, është një numër të kufizuar prokurorësh, numër të kufizuar gjyqtarësh. Ky nga boshllogjet e mëdha që antishteti lexon që shteti i munguar. Një ish ministri majt më shkruan që ne po Rama është bërë ortak me krimin. Shteti ishte ortak me krimin. Kjo është deklaratë politike. Kjo është deklaratë politike, jo, gazetarët nuk bën deklarata politike. Po nuk se kam deklarata. Ne mua ta bëj deklarata politike. Ose s'kemi politikanë, unë nuk kam thirrur cilësinë e politikanë askënd. Për ta mbyllur një temë po, sa të kaloj publicitetin, se pasi do kaloj në pjesën e dytë. Ka pasur një periudhë shumë të mirë, edhe shumë pozitive të rendit në Shqipëri, në vitet. Ka qenë fundi i Nanos, 2003-2004, dhe vazhdim 2 vitet e para të Berishës, 2005-2006. Nano në atë kohë, me sa kuptoj, me sa bashtu ka qenë... Shumë ata që janë të vijë sot, ishin në burg atë. Ka qenë shumë... Kapot më dhej, shumë, se përmëndu të asema. Dhe vrasjet zbritën 50 në vit. Nano, për faktin se ka qenë një presion shumë madh nga ndërkombëtarët pikërisht për problemin e rendit, filloi një luftë shumë të fortë,
që filloi në fakt me atë problemin, mbylljen e problemit skafeve. Në 2002. Moratoriumi i skafeve. Moratoriumi. Atë bëri Berisha, mo? Jo. Mos u ngatroj, ka bërë Nano. Nano filloi. Dhe filloi me arrestimin e të fortëve dhe që u vazhdua shumë fort dhe nga Berisha nga Sokolovdashi në ato vitet e para. Në këtë periudhë, pra, kjo është ajo çfarë bën. Në këtë periudhë nuk kishte më të fortë Shqipëri. Ishte shteti i fortë. Pra në 2 vitet e fundit të qeverisës Nano dhe 2 vitet e para të Berishës. Një 4 vjeçar u pa që shteti kur donte ti kushtonte rëndësi bëri srendi të bëri. Madje bën 2 qeveri të ndryshme. Pra, po të duam e bëm. Po të duam krijoj një divorc plot midis shtetit dhe antishtetit. Po të duam antishteti rin periferi dhe shteti ri dhe mbron qytetarët. Apo, kjo është pak a shumë. Okej, publicitet. Rikthejmë përsëri në 360 gradë, jam këtu me zotin Dervishi, me zotin Sokole, me zotin Bejdo Malo, me zotin Fados Klosi dhe me Ledio Brau, avokatin Ledio Brau. Normalisht ju e keni dëgjuar shpesh, unë se kam kuptuar asnjë dhe në fund me thënë dhe ta jemi sinqert, çështja babale. Do të thënë se thuash pretendime palësh që se thuash deputeti apo ish deputeti në këtë rast Servin Saljani dhe Partia Demokratike fabrikoi një dëshmitar që të akuzonte vllajën e ish-ministrit të brendshëm zotit Fatmir Xhafa dhe që ai bëhet një bashkëbisedim, ka qenë një përgjigje i famshëm dhe si thuash u vërtetua sipas përgjimit që vllai i dënuar në Itali, i zotit Fatmir Xhafa për trafik drogë në Itali, ishte akoma aktiv si trafikant. Pastaj erdhi moment caktuar që prokuroria tha që jo, ky person që denoncon vllajën apo që shtihet si zëri i tij është një aktor apo një njeri rekrutuar nga njerëz me hallë se thot ai në përgjigje janë pa lek, kam nevojë për lekët e atë, për të bërë sikur është aktori që nuk është, edhe thashë e ngatrova edhe më shumë. Tani, për ta sqaruar pak dhe prandaj kam ftuar sot avokatin e ish-deputetit Saljani, pse është një çështje shumë e madhe. Në kohën kur kamerat prishen pasi ndodh një vrasje, prishen. Në kohën kur gjysma e vrasjeve ngelet pa zbuluar, kemi deputet të cilët për parashtrimet e tyre, për gënjeshtrat e tyre apo për të vërtetë e tyre që manipulohen si gënjeshtra, përfundojnë në dyert e prokurorisë. Tani, çfarë po ndodh? Prokuroria, se është gjithmonë ai parashtim që fillova bisedën time me zotin Klosi, antishteti nga një anë, ose shteti nga një anë dhe antishteti nga ana tjetër. Pra, si thuash, prokuroria është ke shteti. Nëse prokuroria angazhohet ke luftat e brendshme politike dhe hap shtigje antishtetit, bandave, këtyre që nuk shifen, nuk dëgjojnë kush janë, ikin drejtim të paditur, janë me investime mes Tiranës, pas kush nuk investigon. Pra, dohon gjithë kjo, atë pikat e takimit midis shtetit dhe antishtetit bashkohen në mënyrë të tillë, sa që pastaj ndodhi një kolaps në një vend të tillë nuk jetohet më. Dhe këtë e thonë shumë shqiptarë dhe kjo është fatkeqësi e madhe. Pra, për si në çfarë pike ka ardhur sot t'ju flasim? Kjo çështja babale në mënyrë sintetike, sepse sa herë që ta dëgjoj njerëzit dhe ndoshta se kupton deri në fund, po çfarë personazhi është Fedali Zoti, në çfarë situatë ndodhet klienti juaj ish deputeti Saljani tani i akuzuar nga prokuroria ose i kërkuar prokurori për të deponuar e pasere. Atëherë, e vërteta është që me këtë çështje, sot që flasim janë marrë 4 prokurorë, 2 prokurorë të krimeve të rënda dhe 2 prokurorë të prokurorisë rreth gjyqësor Tiranë. Normalisht është një çështje që janë 4 të pandehur sot për veprën penale të kallëzimit rrem bashkëpunim. Pra është një vepër penale që nuk ka pse të hetohet nga 4 prokurorë. Është një vepër penale që sot janë kryer përgjime edhe pse është një vepër që dënohet më pak se 7 vjet. Kjo vetëm për shkak një artifice që prokuroria krimeve të rënda përdori për të hetuar njëkohësisht trafikimin e lëndëve narkotike në bazë të audiopërgjimit që nxorri Partia Demokratike dhe njëkohësisht kallëzimin për kallëzim të rrem që bëri Agron Geron Xhafa në lidhje me këtë audiopërgjim. Prokuroria duke shfrytzuar këtë fakt përgjoi gazetar, përgjoi Fredi Alizotin, përgjoi Alfred Veliu si denoncuesi, përgjoi gjithë ta
lidhe me faktin për të gjetur se a ishim kushtet e kallëzimit të rrem apo jo. E ke fjalë për gazetarët investigativ? Po, për zotin Jetmirë Dashi që ishte Jetmirë Dashi më tej është fotografuar nga operacionale. Kush e bën teknikisht përgjimin? Teknikisht përgjimin e bën prokuroria dhe oficerët e policisë gjyqësore. Oficerët e policisë gjyqësore autorizojnë përgjimin dhe këta përdusë ajo bëhet në vendimarrje të gjykatës, pra e miraton dhe gjykata dhe kryet përgjimi i numrit të telefonit. Ka që rëndësishme është që të përgjohen ta gazetarët për që ka marrë bërë? Atëherë ky është një hetim që ka kushtuar rreth 30.000 euro buxhetit të shtetit. 14.500 pound ka kushtuar vetëm akti i ekspertimit i zërit të audiopërgjimit, ka i cili nuk ka dalë asnjë rezultat. Dhe më tej kemi veprime tërë operacionale, oficerë tërë policisë operacionale, që kanë fotografuar gazetarin me kolegë ti, gazetarin me fëmijët e ti, kanë fotografuar në selinë e Partisë Demokratike, makinë e kryetarit Partisë Demokratike. Pra duket që ka pasur një angazhim maksimal nga policia shtetit siç del nga përgjimet. Tani policia shtetit dhe prokuroria në kërkim të së vërtetës. Apo është një manipulim politik? Ajo që ka del nga përgjimet, paktën për policinë e shtetit nuk del se është aq kërkim të vërtetës, se sa është në kërkim të këtij personazhit famshëm, Fredi Alizoti, i cili që pas fillimit të vënies në përgjim prej tij, madje në një nga telefonatat që kryen me Albert Veliu, në pikërisht ky i fundit, Alfred Veliu, që thotë se shpun ke ti që shkon në prokurori, sepse ti nuk ke asnjë lidhje me këtë ngjarje, ky është një denoncim i imi dhe ty s'lidh asgjë me këtë. Ndërkohë që mos harrojmë që të nesërmen e skandalit që publikoi Partia Demokratike ishte kryeministri Rama që citoi një aktor. Pra ka aktor. Dhe më pas të gjithë rrethanat quan në krijimin e këtij aktori, që është një personazh i botës krimit, një personazh që hyn dhe del në burgjet shqiptare, përdorues i lëndëve narkotike, i cili siç del dhe nga përgjimet është një person që nuk ka as 3.500 lekë të vjetra në momentet caktuara, dhe që policia shtetit, drejtues policisë shtetit, drejtori i qarkut, në drejtori i qarkut vjen shërbim ti për të dhënë kafe, për të dhënë birë, për të dhënë lekë. Faktikisht ky Alizoti, ça dëshmi e jep, ça dhuratë e jep në këmbim të lekëve dhe në këmbim të angazhimit? Ky në këmbim të lekëve dhe të angazhimit ka deklaruar se është aktori. Pra është ky që ka luajtur rolin për të bërë sikur është Agron Xhafa. Tani si e demontoni ju si mbrojtje që ky nuk është aktori? Apo është në rol të dyfisht? Në përgjimet që vetë prokuroria ka bërë, ku janë dhe telefonatat me drejtues policisë shtetit, ky person del që ndryshon qëndrim në një moment caktuar, pasi ka marrë para, e ka mbyllur këtë punë, ka marrë një pako të mirë, thot. Ky është momenti që ky ka marrë pakon e mirë dhe thot, u mbyll kjo punë. Pra kur merr pakon e mirë, jep një variant. Pakon e mirë, kalon në versionin. Kur i mungon pakoja, është pa variant, ose është në pritje të një varianti. Është në pritje të negociatave. Po, domethënë kush japi një skenar ose gjë, ai e bën. Ai s'ka problem. Okej, atë, jo një sekond. Ti vëm kokën. Para se sa, po volja kokën. Ti vëm kokën. Se pa kokën tha. Po pa kokën avokati. Okej. Për të shpëtuar vëllait Fatmir Xhafës, që nuk ishte ai në zërin që komunikonte me gazetarin Oldashi, por ishte një zë falso, gjetën sajuan një njeri me një personazh që ishte zoti. Është pikërisht ligja politike që ndoshta kryeministri. Të lutem avokat. Gjetën një njeri. Për të ditë madhke dhe i vësh kokën, i papare. I dhan lek, e regjistroi po vetë prokuroria për të qenë brenda. Nuk u tregua korrekt drejtori i policisë Fieri, ai vajti, e kërcënoi dhe janë 4 regjistrime që i publikoi Ervin Saliani, në të cilat ky e kërcënon dhe i thotë që dua të marr lekët. I thotë më kuptove drejt, përmend emrin e Gamos Ruçit. Në këtë në dy. Kemi dhe ne audiopërgjimin tonë, pse na në vlerëson edhe. Po më Okej, regjia, tuthem. Audiopërgjimin 3. Drejtori i policisë ka kërkuar lek. Ose doan drejtori i policisë, Alizoti ka kërkuar lek drejtori i policisë. Po. Shpërblimin për punën që bën. Këto janë përgjime zyrtare të prokurorisë shtetit shqiptar. Kjo është data 8/6, pasi dëshmitari i fabrikuar Fredi Alizoti ka dhënë dëshminë sipas porosisë së dhënë nga qeveria. Ky numri me 316 në fund është numri i Bert Nushi, drejtor i policisë Qarku Fier,
zyrtari më i lartë dhe një prej njerëzve që duhet të jetë më korrekt në raport me ligjin. Si komunikojnë këta vetëm në një prej përgjimeve telefonike, ora 12:28 e natës, 00:28. Pra, për të kuptuar se si funksionon shteti dhe ligji. Ata dëgjojmë. Fredi. Mirë. Po si e më një mua, nuk e kështu dhe ai prokura, po unë e ka në... Ku je? Jo mata, jo mot plasë të një, jo mot plasë. Ku je tjërë, ku je? Jo mot plasë, atë që kam... Po ku je, se nuk... Po jo mot një të plasë, atë që kam misur, unë gade s'ka si të reshë partë të kanë. Po dhe ku je tani, je në tjera, po ku je? Unë jam Tiran tani, jo mata. Po mi, shumë. Unë gade të reshë partë të kanë. Ka shkeve, unë azi tranisu nuk e këte më mbrapa. Si që ka të? Jo matë. Po më foli më njëse në më fa mua në më gjitha unë nuk ka mua. E më më bëj mua zotë prizon, po janë zotë i prokura. Fredi, më se gjo mua, Fredi. Gjo mua. Gjo pak mua. Nuk më këmërruat po të gjo pak mua, e. E ka ma për si për gramozi këtë. Fredi. Gjo mua, gjo sa temre. Unë nuk e ti si më linjë në nuk më ju këshua. Mua pete. Fredi. E ka ma, gjo mua, e ka ma në tërë gramozi këtë spun. Ka pola me gramozi se i bej para prita para unë. Jam i shua. Mirë. Nuk jam... Fredi, se jam në një vëndjarë tani, Fredi. Gjo mua tani. Unë jam... Unë jam... Dua t'i shau, se kam një rrugës. Më thuaj, që ato? Kam mirë ku më le rame fatë. E që ato më unë? Po... Do më dëgër që njeri që të tasë të fatë. Mirë, të shi unë jam në thjerë, kam një gjarje, jam këtu në bashkë. Si gjo një minu mëzë, kjo. Ma më ku gërë rame fatë? Po! Do më dëgër që njeri tani të majnë telefon për 10 minuta së telefore. Po. E, mba më ku gëllën? Po, mbaj në atë po, të shi, unë Tiranën pak e një. Do më dëgosh njeri jepi në telefonit të stasë unë pikë. Po, pa tjetër, po të lutem se unë të shi ka rezik edhe për pak, mundet më s'pëkap telefonin se jam në një vënd të nga basi. Jo në më s'kap telefonin se unë ka mirë tani. Po, do të njësë unë njëri aty me lek. E moreve, se kape, e të tërë se kape, matës. Janë në mes të rrugës. Po, të të. Atë e rrugë, falemderit, rrugë. Pra, aktori apo personi që është, ky që është në shërbim, do të thënë të zgjidhë situatës vetë, por duke zgjidhur situatën vetë, zgjidhë situatën e palëve, ka nevojë për lekë dhe flet me kë po flisë tamam? Po flet me drejtorin e policisë Qargut Fierë dhe duhet bëjmë të dish telefonata është në ora 12:20 natës të datës 8 qershor. Çka tregon dhe një afrimitet të tepruar midis badje ajo që është me qesharake është që ky aktor, se nuk ky me të vërtetë është aktori i policisë shtetit, ky aktor nuk përmend, edhe pse është në gjendje derë, nuk përmend në asnjë moment lek, por është drejtori i policisë shtetit, i cili normalisht edhe duhet të ishte ndjeni që ky personazh ishte në akoma drejtor në... Po, është në drejtor në Elbasan, me sa kam ndjeni unë. Ka ikur nga pjeni Elbasan tani? Po, është që i ofron lek dhe Fred Alizodi, për të treguar dhe si shtot një moment caktuar jam i zgjuar unë i bëj paraprit, i thot që e kuptoj. Pra, ky e me telefon dhe gati e shantazhon, sepse kjo mund të flasë, kjo është i pa... Normal, e në momentet caktuara i flet dhe për shefin e madh, i thot duhet të takoj shefin e madh. Është pikërisht Fred Alizodi që në momentet caktuara... Po, doli disa herë dhe gramozi, për gramozi bëhet fjalë. I kërkon, është pa qartë, po të paktën për shefin e madh nuk është pa qartë se kush është gramozi që i referohet. Mund të jetë një personazh i botës krimit që kanë ndërmjetësuar midis palëve. Ti janë shumë dhe du të dëpres tu. Nga kjo, e keni një orë këtë përgjim, apo jo? Po. Qa, pak si të kriptohet të shkim?
Shiko Zhej, ka dy momente kjo historia e Babales. Personalisht, me informacionin që kam, momenti i parë ishte publikimi i regjistrimit që pretendojë se ishte bërë në Vlorë ku akuzohej për përfshirje vllai i ish ministrit brendshëm dhe hetimi për atë rast dhe pastaj një kthesë e madhe në këtë histori me këtë Fredi Alizotin që avokati mund të më korrigjojë, më duket se është edhe i dënuar për vjedhje të disa vjedhje plazmash në për lokalet e firmës. Domethënë, është një person. Me probleme me hallin, tani përveç këtij përgjimi që u publikua tani. Çfarë do të bëjë një detor policie basi kapet një përgjim i tillë? Çfarë ndodh? Si procedohet? Zhej, do vi aty, po për shembull me datën 12 qershor të vitit 2008, ky është përgjuar duke folur me Albert Veliu në telefon. 2008 apo 2018, ndjes për... Ato është shumë përpara, po. Dhe thot, mes të tjerave, thot, ai muhabeti, thot, jam unë. E kape filmin ti, thot, unë bëra sikur isha vllai ati. E ke parasysh? Dëgjon, bëra sikur isha vllai ati. Do merrnim nga 100 që thot për njëri, 200 për një herë. Ai më tha mua, do marrim 100 që. Unë i thash, mirë 100 që, i thash, nëm një 20 që, e kupton vlla, as një 20 që, asgjë, iku ai muhabet. Quhet 8 qershorit, kjo është shumë vonë. Për punimi Fredi Alizotit ka nisur që para 1 qershorit që ai ka bërë deklarimin e parë prokurori dhe ka bërë telefonat me ministrin. Po flasim, domethënë. Ktu është i mësuar, këtu është naktrim. Dakor, po këtu secili do japi mendimin e vet dhe ai atë shije këto momentet kyçe kur secili do japi mendimin e vet. Unë nuk të ndërpreva dhe 8 qershori është shumë vonë. Unë po jap ato 8 qershori është shumë vonë. Unë po jap anën tjetër tani të këtij personi. Të lutem. Të lutem. Ti ke një funksion edhe sigurisht qëndrimi yt është i afishuar dhe është i pritshëm ajo çfarë do thuash. Por pjesa zyrtare e kësaj historie dhe pjesa informacioni që kam unë është i tillë që në përgjimin e parë që është publikuar nuk ka qenë Agron Xhafaj personi i përgjuar. Nuk ka asnjë provë, ai mund të ketë qenë, por nuk ka asnjë provë ta provojë këtë gjë. Është kontrolluar lokali, janë kontrolluar telefonatat, është kontrolluar vendodhja, lutem tani ta mbaroj unë dhe pastaj ti jepi të gjitha, të lutem tani. Po mi mos sigurisht tani Fredi Alizotit është një ndërpreva njeriu këtu. Ka një logjik kjo. Po përfundoj unë dhe pastaj vazhdo ti me argumentat e tua zotëri tani. Detyra e gazetarit apo e deputetit. Po tani detyra e gazetarit është që të jeti pa anshëm. Dakor, detyra e gazetarit është të jeti pa anshëm. Dhe, pikërisht, nëse ti ke ndonjë provë që ky ka qenë atëherë, unë e mirëpres. Por nuk është prokurori as gazetari, po them me informacionin që kam. Të lutem. Tani. Ky tani është drejtor policinë e Basanit. Po, ky është drejtor. Se kam një informacion të fundit që Gadi ka prerë biletën dhe ky nuk do jetë më drejtori i policisë. Nuk do jetë sepse do ketë ndryshime. Basi ngjarjeve që kanë ndodhur në Basan. Përfundoj logjikën. Tani, megjithëse domethënë nga hetimi pa vënë në dorë në zjarr sepse nuk kemi atributet e drejtësisë asnjëri këtu, por megjithëse nga hetimi rezultoi dhe me prova të tjera që nuk ishte vllai i ministrit, policia me një gest të pastër servilizmi ndaj ministrit brendshëm shkon edhe hyn nëpër këto historira, nëpër këto pazare tani, me persona me precedent penal, me persona të dënuar, me persona të paqëndrueshëm shoqërisht, por edhe moralisht, dhe shkon drejtori i policisë në fyrje të çdo lloj etike të punojësit të administratës shtetërore, aq më tepër një drejtori policie, dhe në shkeljet komplet të ligjit dhe të kodit procedurës penale, shkon dhe takohet me këtë person dhe duke rrahur gjoksin nga ana tjetër tek drejtori i përgjithshëm dhe tek ministri i brendshëm që unë e gjeta këtë dëshmitarin që ty do të shpëtoj, se nga se do ta shpëtoj nuk e kuptoj dot, por ky shfryu skandalin. Tani skandali është akoma më i madh sepse dëshmia e këtij. Skandali është akoma më i madh. Sigurisht, skandali i dytë është që ky person që është kontaktuar në këtë formë nga drejtori i policisë Fierit dhe ka edhe përgjimet e tjera, avokati mund t'i sqarojë më mirë më vonë. Ky person është sjellë në Tiranë nga drejtori i policisë Fierit, me makinën e tij, dhe kush është më e keqja, është takuar me drejtorin e përgjithshëm policisë Ardi Veliun, unë e kam thënë disa muaj më përpara, policia ka mohuar, ka përgjigjëstruar, por e vërteta është që është takuar me të. Është libri i shërbimit që ky ka hyrë në ministri. Është takuar me të 30 minuta përpara se ky person të futej dhe të dëshmonte në prokurinë e krimeve të rënda, ku ju mor dëshmia dhe tha që unë isha aktori e të tjera me radhë. Kjo është
Dhe hera tjetër që është pyetja që 27 shtatori. Kjo është e vërteta sipas meje dhe ajo që di unë. Më vjen shumë mirë që avokati nuk më kundërshtoi në pjesën e dytë të Kjo e aktorit është shumë e qartë. Jo se keni një problem ju, domethënë, kur argumentet janë në favorin tuaj, ju nuk flisni. Pastaj në momenti që ne si gazetar bëjmë punën tonë, ju filloni pastaj të na ndërprisni. Si servilizëm drejtorit policisë, apo drejtori i policisë shpesh herë referohet te shefi i madh, drejtori i policisë i qarkut. Flet edhe për delegim kompetencash, pra nuk duket thjesht si servilizëm. Edhe pse marrëdhënia e këtyre dy drejtorit dhe në drejtorit me Fredi Alizotin duket si marrëdhënie varësie ku është Fredi shefi dhe këta varësit, situata është shumë e komplikuar se kemi edhe një përgjigje tjetër, pra i njëjti personazh, shtatën lutem, dhe se thuaç pastaj kuptohet që duhet bëjmë një arsyetim mbi këtë sepse nuk është se jemi e parë se ka shumë gjëra, e parë një herë këto përgjigje ka bërë prokuroria. Këto përgjigje tani janë domen publik. Unë them shumë mirë. Do është një prokuror apo dikush tjetër i kanë nxjerrë këto sepse nga frika se ta mund të fshija. Pra, do të thënë nga bërja publike e kësaj ka një të mirë publike, po nga ana tjetër procesi hetimor apo më thet thash sekreti i procesit hetimor gjitha këto, pra shteti, antishteti, ziu shtet që kemi, do të thënë dalin gjërat kanë rënë të tëra poturët e shtetit. Megjithatë, të dëgjojmë edhe shtatën dhe pastaj kthehemi në studio për të bërë një koment mbi çfarë po ndodh, ku diun, nuk e di çfarë them asun. Ta shohim. Alo. Shëndetje. Përshëndetje. Një mëngjes, çfarë e mirë? Mirë, si e kaluat? Po flasë me kampanin Luka? Po, më thuaj. Po. Jemi tyra e financës, ju kërkoni. Po, do më gjithë i gjë, po, tani. Si? Ka më si të një gjë, me vëndëmi. Po, ku ndonë të një? Kare si ku ndonë, mu po, se në më t'i dhe api që kështepi. Po, pëse? Do zhua shqepit është njeri i fred shkurdi, ka i thuaj. është një person që flet shkurdi. Jam një njeri i fred shkurdi, dhe api që shqepit numër e telefoni të marri mua. E ku t'jeni? I fred shkurdi, halusja. I smet shkurdi? Fred shkurdi. Fredit? Po, e ti veta. Ju ku shene? Urdo? Ju ku shene, se unë nuk mund t'ja kaloj kështu shefi telefonatat. Që mua, tani, o zdoj. Pa. Unë po të flasë se unë kam një që me vjetë në fu, kam dërë me le tani, se numër që morë, unë jam një shoku këtë shkurtis, nga Lucia. Gjë me vëmëndje. Pa. A vëmëndjën apo jo? Po, po, ju që në poni. Po, unë jam Alfred Zotaj. Alfred Zotaj? Po, dhe këtë numër që po marrënit të japi që shefi që të marrë se kam i përësi nga kjetëri që se kam da me le. Këpëton kam ka i vite e butë që kam da me le dhe jetë një përësi. Këpëton apë? Pa merat, nuk kam të gjë, këpëton? Okej. Unë mund t'ja ja drejtorit, po shefin nuk mund t'ja kaloj dot. Urdo? Se shefin ndoshta ndodhet këtu, nuk e di. Mund t'ja kaloj drejtorit. Po mirë, se dhe shefin e gjime, po të shmosja e gjime, po ne temi ta gjime telefonata, se shmosja la gjime në mënerat tjera, po jebi e drejtorit në majtë që drejtorit në telefonë, regu? Nake, këllëpër uaj nëme. Jo, po, të të majtë tani, tonë për një orë, po e presë. Për një orë, por unë të një se ty kur mund të shefin në përsyra. Po mirë, si ka në marrë dot. Një se... Pa. O zojnë, do të temi gju? Pa. Gjë dhe një me më mëndje. Pa. Ti mu të marrë shefi dhe thua, kalë një numër, është njeri ju, është gjë me më mëndje, gjë me më mëndje,
I fred shkurti nga Lucia, Aldo Bares pojmë, me pak lafe. E do personalitet. Po, e me kuptonë dhe bëjo madani, se ti do shqip më duke ma. Oke, unë kuptoj, po ne jemi thjesht punojnë se të... Gjo më e tani më lere se unë e ti e ku je ti më. E punoj se e thot ma që më telefon dhe se kënu më gjithë dole në ty, në regu atë që le. Pra, ky është një tjetër nga përgjimet e aktorit, i cili në këtë rast duket se aktron si një fort dhe kërkon dhe i gjop të një biznes. Ky është personazhi, nuk e di. Ky është, me sa diun janë një 18 përgjime. Nga cilat 3 kanë bërë zoti italiani publike. Të që i kanë sjellë emisionin që që. Po, qartë. Ky përgjim, ky është një nga përgjimet... Bërë me datë 21 gusht, pra në kulmin e timeve dosis kallëzimit të rrejë, ky ishte person ishte person që po përgjohej, dhe ky bënte telefonata, pra pasi kishte këto komunikimet e shpeshta me policinë e shtetit, ndërkohë që bënte edhe telefonata të tilla ku vendoste gjoba në emër të fortëve të njohur, ku pretendonte në telefonat se ka dhe një telefonat tjetër po me lufrën me një punonjës tjetër, ku sërish pretendon se... Ka të fort të shket në halën e tyre këta, në përburgje, në përgjëra me... Ky thoshte që unë kam dalë nga burgu pas 15 vitesh, ndërkohë që ky s'ka fare kështu burgime kaq të gjalla, i ka burgime në që është për vepra ordinare, i ka burgime shumë të shkurtra, i ka amnistia. Pra ky mundohet shidej, po ndërkohë që të gjitha këto ishin telefonata që përgjoheshin nga oficerët e policisë gjyqësore dhe askush nuk merrte një mas. A thua se më rëndësishme ishte pjesa e aktrimit të tij, sesa pjesa që ky vendoste gjoba. Zoti Gjafa ishte ministër, vllai bëri denoncimin në prokurori, ikun Itali gjashme, se nuk e dim që ka... Devisi. Jo, unë të them drejtën, nuk jam marrë më shduku shumë... Nuk po të se marrë, më s'ta kuptasu sa marrë, po. E zhurmshme dhe shumë shqiptare. Mua një gjemë më bëm përshtypje, që janë dy çështje të ndryshme. Me fjalë, Babali, ajo pjesa e parë që janë akuzuar këto, ai ish deputeti i Partisë Demokratike, është një çështje më vete. Është dhe çështja e një dëshmitari tjetër pastaj që është një çështje më vete. Zotëria më duket se merret me çështjen e parë, apo jo? Me pjesën e mbron Saljani, mos gaboj. Po, pateve, thashun. Dhe ka atë pjesën e parë të historisë. Tani, unë këtë nuk e kuptoj, përse juve merreni kaq shumë me këtë pjesën tjetër. Juve duhet të gjeni prova, fakte e tjera, që të mbani fort dhe të ndihmoni klientin tuaj për atë pjesë. Kjo është tjetër gjë. Kliendi im nuk është prokuroria. Ka një kallëzim prokuroria, ka iniciuar vetë prokuroria për trafikim të narkotike. Ç'pun keni ju me këtë tjetrën? Shikoni ato tuajën. Atëherë, ne kemi punë me këtë tjetrën. Prokuroria një atëherë, dhe njëherë, ne kemi punë me këtë tjetrën se ka po hetohen dhe janë pandehur sot për kallëzim të rem bashkëpunim. Pra, sigur gjithë ta, kështu është dhe njoftimi akuzës në prokuroria, ka qenë gazetari Oldashi bashkë me ish deputeti Saljani, që për të dëmtuar reputacionin e ministrit brendshëm kanë ngritur gjithë të skep. Jo, me këtë duhet merrni ju, apo jo? Atëherë ne nuk kemi të merremi se njoftimi akuzës, thot vetëm që ka disa telefonata dhe kaq, nuk ka hetim, ka akt ekspedimi, 14.000 pound që s'vërteton asgjë. Por nuk mundet që prokuroria vetëm me indicie të çojë si të pandehur një deputet edhe një gazetar investigativ. Dhe pasi dalin gjithë të aktrimet, dosja mban akoma dhe më shumë herë sa i përket kësaj pjese. Pra kjo është problematika. Përpara se të kaloj policisë, kam vetëm një pyetje për zot Klosi, një përgjigje më sa më koncise. Zot Klosi, pra gjithë ju duket kjo një energji e harxuar e çuar dëm, sa punojës, përgjime, kompjutera, do të thënë. Sigurisht, me thënë drejtë nuk jam në brëndësi fare. Jo, nuk dua të ju involvoj fare. Jo, as pak as dua të ju involvoj në këtë. Unë i qëndroj saj ati parashtimi që bëm. Do më thënë, se thush, ka element politizimi këtu tani, se po met me këtë personazhin. Një detor policie që i thot, do të japun lek, mos kime rak. Sigurisht që ka. Kalo. Unë, thash. Si do luftojmë krimin kështu me këta... Do përpiqet me. Do përpiqet. Bile, ky, se më thonë kolegas daj që pas ka shku në Elbasan, tani është të lista e zeze lëshet, pak në ky sa për do një gamë. Edhe me drejton e policisë jam morën përsi për zotit Gjafa, që neve do kemi gjetur një dëshmitar, e prun nga Fieri në Tiranë, dhe ky dëshmitari nuk është zëri i vllajtet, po është zëri i këtij manipulatori. Tani këtu jemi ke pjesa e degradimit të... Po këtu është thelbi, mo.
Sepse këta e morë përsipër për të bërë karierë. Ndoshta ai komisari policisë e bën nga e keqja, mos ja kanë kërkuar dha aty. Funksionalet e tyre merren të sjellin një person që pretendon se ka qenë aktor në një çështje, ato e kanë marrë nga fieri të dy bash makinë, kanë sjellë në Tiranë, pastaj kanë vazhduar komunikimet me të, janë takuar herë tjera, herë janë shuar lek. Ai madje në një nga telefonatat vet Freda Rizoti drejtohet në drejtorit të policisë që pse s'm fton mua ke drega që jemi me kolegët. Pra ka një afrimitet tillë që është shumë i çuditshëm për çfarë. Ose një pretendim absurd. Tani ai është. Po se nuk mohohet, telefonata nuk mohohet asgjë, thjesht ka pohime. Pra ky është. Jo, kemi dy pamje. Në një pamje prokuroria e merr që ky është zëri i nuk është zëri Fatmir Xhafës, është zëri këtij i Freda Lizotit. Kemi edhe një pamje tjetër, po kjo prokuroria po Fatmir Xhafës, Agron Xhafës e ngatroi. Agron Xhafës. Nxitimi, okay. Dakor, e kam shumë qartë. Atë fusin publicitetin, po pak përpara publicitetit kemi edhe një gjë shumë të shkurtër, një përse janë shumë simpatike këto, janë shumë simpatike dhe tregojnë në ca situatë të dhimbshme jemi, si shtet, si institucion, hajtë, s'kemi sa bëjmë, e shohim. Alo? Po Fredi, po vi më kur, kalova kolonje, po vi. Po si vi se kolonje u vasë, po jam në kolonje, kalova jam, tani jam në Vejkan. Ora Allah, i e drejtori dja po jo? Që si unë jam drejtori Albert Nushi. Po, do më rritë, ku do më përres, ku do... Unë po të përsi të ujëve, unë e përdo... Ku je? E që të ujë, pa do të përse... E zotë të kohë të alon bovën. Kënë të kohë? Alon bovën e do. Janë më apër të qarojë u bashkë. Mirë, në qarojë. A dhe jemi përsëri në 360 gradë, jemi në pjesën e fundit e emisionit, ju falenderojmë shumë që jeni dhe qëndroni besikisht me ne deri në këtë orë, po tani kanë ndruar dhe ora, kujdesa, tani e keni më të lehtë për qëndruar, nuk është gjumi, sepse në fakt me orën e vjetët do ishte ora 22. Pavarësisht se akrepi shënon 23, apo ora digjitale në celularin tuaj shënon 23:06, do ishte 22:06. Shumë njerëz kanë humbur shumë takime me ndrimin e orës, po fatmirësisht ndrohet automatikisht në celular dhe vetëm takimin e dashurisë mos e humbisni asnjëherë. Bëni çmos që ta shikoni orën e durë, sepse ato janë ndonjëherë si ca trena që po humbën, po iken, nuk kthehen më mbrapa. Unë që o them, e kam pësuar ndonjëherë. A dhe, për të kthyer në temë, Dervishi, shteti dhe antishteti, energjia e konsumuar tek rasti Babale, vrasjet në Shkodër, bandat, politika, a dhe në gjithë këtë turli faktorës që përbëjnë Shqipërinë e sotshme, sa do të distiloje ti, pa, cila do t'ishte, ka një recet, apo ka një prognoz? Recet apo prognoz në mbyllet e emision? Shkurt të dhe se jemi limit kohor. Nuk është se ka ndodhur vetëm fenomeni disa vrasjeve që unë i quaj cilësore. Pra, këto janë vrasje të stilit mafioz, si që ishte Shkodra, apo si që ishte avokatin Elbasan. Nuk është se ka ndodhur në këtë periudhë që ne kemi humbur vëmendjen për shkak politikës, për shkak të ngjarjeve politike, për shkak të protestave etj. Kemi dhe një fenomen tjetër që unë doja ta thoja në këtë emision, që janë shtuar shumë, lutem Turi, më ndiq, janë shtuar shumë. Diçfarë po lexoja një lajm që vjen nga Voltana Ademi, ke shumë drejt, unë jam shumë i vëmendshëm, nuk bëj si sa kolekti mi, që ti ndonjëherë po thot, Voltana Ademi 2 pika, disa detoresha në Shkodër janë përdhunuar, u trondita. Çfarë them? E pra, kaq. Voltana Ademi është kryetare e Bashkisë Shkodrës, po flasje për Shkodrën se aty ishte nisja e situatës, është politikane, por nuk besoj se mund të gënjej politikisht deri në këtë gjë, me thënë drejtë nuk shqetësoja, ta thash. Kërkoj ndjes, vazhdoj. Jo, është një fenomen tjetër që është sigurisht ajo që sapo thatë është rënë, sapo lexuat nëse është e vërtet, por një fenomen tjetër që është te fenomeni masiv, do ta fusja është vjedhja e medhunë në banesave dhe bizneseve. Unë kam thënë gjithmonë që për mua është më pak e rënd një vrasje në mes qytetit,
e tipit mafios, se sa, është shumë e rëndë, se sa ti futesh në atën tjetrit në shtëpi me armë. Pra, për mua kjo, e dyta, ti futesh tjetrit në shtëpi natën me armë, me dhunë, është shumë e rëndë. Pra, nga informacionet që ka dhënë mediat vazhdimisht këto kohët e fundit dhe nga informacionet private që kemi marrim lart e poshtë, ka plasur pra një epidemi vjedhjesh, grabitjesh me dhunë dhe ajo që është më e rëndësishmja, futje me dhunë për banesa. Vetëm në një zonë, në Berat, është informuar një varg futjesh me dhunë dhe për çudi është pak njerëzit kështu e thonë është përdorur një spray që i vën njerëzit në gjumë. Unë se di se si funksionon kjo. Ja, e di unë se funksionon se ka qenë praktike e vjedheve në Itali. Po, duke vjedhur... Spray ka... Më isi kom prasë? Po? Më the nuk e di. Jo, nuk e di si më qere parë që është gjuar. Ta them unë, se këtu nga kronia unë gjetë si klasë. Nuk është një spray, sepse është aplikuar në disa grabitje të specializuar në Itali, kur unë kam qenë 11 vjetë aty. është praktike vjetër, e cila bën efektin edhe në distancën 2-3 metra, pra ajduti vjen, i veshur me xeza, vjen skasinatori, thonë ata që hapin dyert me qetësi, dhe vë këtë sprajnë, do më thënë në punë 3-4 metra larg, 2-3 metra larg, në dhoma gjumit, ku është për shumë, shkon ke dhomat e gjumit, inspektor dhe punon rahat një 2-3 orë. Okej, kjo është vënë re. Se nuk ka një ta bërë ke goja ke këta. Për të parë në Shqipëri, është vënë re në një zonë. Ka teknologjia e re. Është vënë re në një zonë në Berat, që konsiderohet si zonë e pasur. Ba, mund që janë emigrant, ata që përmbledhen emigrant nga Italia. Dhe është një pisë për policin, qofse do të hajtoj. Është vjedhur gjithçka, është e vlefshme në përbanesa, filluar nga lek, morë edhe vaj ulliri se është zona aty. Jemi konkluzionit tani, ka recet apo ka diagnoz? Pra, ideja, jo, desha ta thosha si fenomen, është shumë e rëndësishme për mua, që, me fjalë, përveç se është humbur, si tu është, kemi një rritje të shtimit, kemi një rritje të krimit, që unë e quaj cilësor, pra vrasje të stilit mafios, kemi një rritje shumë madhe të këtyre lloj grabitjeve. Vetëm në Maliq, mos gaboj, është raportuar në media për 100, numri 100. Problemi është që këto lloj vjedhjesh në një masë madhe nuk raportohen fare në media. Pra, mos ka të shtuar kjo deshe, mos e ka dhe kjo deshe këtë punë. Nuk është puna se ka... As në kone Sami Tahiri nuk ishe kështu. Pa ti thënë sa gjë, vërtet kanabis. Në kone Sajmir Tahirit ti ke pasur gjendje më të keqe. Në 2016 që u kanabizua vendi. Kanabizimi gjë tjetër mos zoti tani se. Të hynë për banesa, vrasje ka pas ndoshta më pak. Ma thoni. Ne jemi të prirur që të bëjmë ne gazetarët. Ka shtete amerikane që kanë legalizuar kanabis. Në Shkodër, kjo nuk do të thënë se ra shteti. Tani flasim tamam. Por ajo periudhë e 2016 që tu kanabizua gjithë Shqipëria dhe po t'je probleme dhe më mbrapa, është shumë e rëndë se sa kjo situata tani. Për mua. Me kanabis tani se nuk kanë hyrë në shtëpi për të vjedhur kanabis. Lekët e kanabis. Kanë hyrë në shtëpi se s'ka lek më. Kujdes është ndryshe. Dosa kanabisi ulte vjedhjet. Pra bëj një gjë e madhe. Unë mendoj se ajo ka qenë më e madhe. Unë them situata aktualisht është shumë e rëndë, atëherë ishte më e rëndë. Tusit apo shkriptarët investigativ apo ku diun thonë për të kuptuar krimin diq parat. Unë për të kuptuar ku hyn politika dhe ku del politika, unë ndjek logjikën. Pra, desa e shtuar vjedhjet në shtëpia, do thotë ka pak para për kontingjentin e malavitës, e keqbërësve. Më shumë se ka pak para, ka pak vëmendje të shtetit. Më shumë se pak para, ka pak vëmendje të shtetit. Më shumë se pak para, është fakti që këto i konsiderojnë si krime shumë të lehta. Nuk merren me to fare. Nuk ja vlen, thonë, me këto. Por për mua janë shumë të rënda. Më të rënda se sa vrasja mes qytetit. Po ti futesh tjetrit me dhunë, me armë në shtëpi, ku ka fëmijët, ku ka gjithçka, katastrofa më e madhe që mundi ndodhë njeriu. Diagnoza apo recetë për këtë situatë? Gjeve këtë diagnozë, nuk ka asnjë lloj recete. Nuk besoj, nuk e kanë as brumin personal, se fillon dhe nga brumi personal që të bësh një gjë me rendin, nuk e kanë mendjen as për ta bërë kështu në teori, për mendimin tim. Okej, zotë Klos. Pra kjo situatë ka, domethënë, mund mjaftojnë duke diagnostikuar, apo ka një recetë, pa dosha duhen ulur zjarret e luftës politike, konflikt politike, apo ku diun, duke ndjekur arsyotimin tuaj fillestare. Diagnostikimi është i rëndësishëm, se pas e njohë situatën. Ke qa bënë më dhonë, por kryesori është që ndë zgjidhja. Dhe me sa duket, ky shtet po përbëlitet që ta gjej zgjidhjen,
pretendon që situata së shkeq, por të gjitha këto fakte që dhe unë i kam dëgjuar, që janë rritur shumë numri i grabitjeve dhe vjedhjeve, tregojnë që situata s'është ashtu si thuhet. Unë kam bërë edhe një gjë tjetër fare personale, do të thonë që mua më pëlqen, se unë jam një shofer jo i mirë, kuptimin jo i kujdesëm në herë për semaforet, kam 150. Unë kam parë që prezenca e policisë qytetë është shumë e ulët. Nuk shoh, më përpara ka pas, nuk kanë kështu mobilizime, plane masash. Kur ka protesta ka shumë, po në qytet, në trafike, kështu se unë e kam... Shiko, prezenca e policisë që shef ti është vetëm policia rrugore në për qytet. Edhe në një policie e rendit që... Ato që vjen gjovë parkimi. Nuk... E ka marrë Erioni ndorë policinë. Që normalisht nuk duhet parë policia. Nuk duhet parë policia, nuk është ajo... Duhet veprojë. Sigurisht. Policia nuk është ajo që duket. Oke. Pra atë do në cilë të ishte... Prona, se po flasim të prona, ndani. Prona duke u dukur. Dakor, cilë do të bërim do të një lojë recete, kuptimin... Shiko, recetën se jap do të unë, as njeri prej nesh. As njeri. Rendi naturisht është një nga parametrat kryesor të një shteti. Bile, më i rëndësishmi për mua. Rendi është pjesë e sigurisë kombëtare dhe është parametr shumë i rëndësishëm. Është një nga parametrat që e vlerëson një shtet, sipas ne. E sa duket, në këtë situatë, rendi ka probleme. Ka probleme. Mua më duket që po përpiqen. Qoftë ministri i ri, aq sa e njohun situatën, mobilizimin që kanë ministrit brendshme, të paktën me ato biseda që kam unë, më duket që po përpiqen. Nëse duket se dalin nuk është aq e kollajshme. Të kthehesh në atë situatë normale që do deshim gjithë. Duhet shtuar numri policëve, financimet për policinë? Më shumë them duhet ndryshuar strategjia, organizimi. Njerëzit e rëndësishëm të policisë duhet të kalojnë në një sit, nuk... Marvesh. Jam në markën e vettingut të policisë, është një gjë që s'më pëlqen, por njerëzit duhet të zgjidhen më shumë, duhet të jenë të ri, më pak të implikuar deri tani me fenomene negative deri tanishme të policisë. Me fjalë, ka shumë faktorë që mund të merren parasysh për të përmirësuar gjendjen. Unë nuk besoj se ministri i ri i brendshëm nuk ka qef ta bëj këtë gjë. Do ishte absurde. Është detyra më e madhe që ai ka marrë dhe është detyra që me të cilën ai do mbetet në histori. Dhe historinë e karrierës tij. Të karrierës tij pra. Se historia është po historinë e karrierës tij pra, me këtë do mburret ai, me këtë detyrë. Kjo është detyra më e lartë që ai ka marrë. Dhe jam i sigurt që ai po përpiqet. Okej. Malo. Unë e shikoj gjendjen më të zymtë dhe më të trishtuar se sa e tha zoti Klosi, për arsye sepse nisem nga dy faktorë. Faktori i parë është që në Shqipëri u krijua një polici paralele, policia private, e cila sot zotëron me dokumenta 5.000 automatik. Dhe informacion share i fort me thika në Elbasan. Po. Jo, këtë do them. U krijua një polici paralele, e cila e nxorri jashtë lojë policinë e shtetit, dhe kjo Edi Rama e kapi pak dhe tha ta eliminojnë policinë private. Të gjithë ata që kanë polici private janë të fortët e qyteteve dhe ata që kanë qenë nga 10 deri 15 në burg. Bile unë di në Elbasan njëri që ka 250 policë privat, 250 armë. Në Durrës, në Shkodër, në të gjitha, dhe sot, sipas statistikave, ka më shumë se ushtria shqiptare, policia private armatim. Ka rreth 3.000 pistoleta, ka 5.000 automatik bereta që nuk janë me qyta druri dhe me qyta kështu. Janë armatim i prodhuar së fundmi. Dhe gjithë kjo strategji filloi në kohën e Samir Tahiri, që tha të blejnë armë, u ndërruan armë, të ishte një strategji, dhe u plotësua në kohën e Fatmir Xhafës dhe Aleksandër Leshje ka gjetur, nuk ka që bën. Pra në Shqipëri kemi një polici paralele që me makinat e policisë private bëhet droga, bëhet trafiku, bëhet me ambulanca dhe me makinat e policisë private. Kjo është e vërtetuar katërcipërisht. Urgjencat e spitaleve, urgjencat private, spitalet private sot janë korrierët e drogës. Makinat e policisë private sot në Shqipëri janë makinat e trafikut drogës. Jo më larg, në Vlorë, Pardije, janë arrestuar
13 veta më duket, nuk e di se nuk dalin për këto komunikatat, të cilët ishin pjesëtar të policisë private, që ishin arrestuar dhe një herë ishin arrestuar te Kakomea para një 3 vjetësh. Shumë interesante që ju thua, po jemi... Dhe tjetra, Edi Ramzi dështoi dhe një eksperimenti generalve, për të cilën e zuri mat edhe zotin Leshaj. Për arsye sepse sot ai ka shkarkuar dhe general Qesmuhillin, kolonel Qesmuhillin që kishte prefekt në Shkodër, shkarkoja të Elbasanit, dhe ju prete rruga sa në Leshë se kishte bërë në plan që të merrte oficerët në policinë e shtetit për të rigjeneruar policinë. Se sa në Leshë e njeh gjatë. Unë jam një person që kam shumë respekt për oficerët. Po nuk e ka, po ndodh kjo. Oficerët kanë qenë në Shqipëri, kategoria që kishte uniformën e diktaturës, por kam pas një tru që punon dhe mënyrë pavarur. Nuk e vend dyshim. Në garat të oficerëve kam takuar shumë njerëz të ndritshëm në kora të errta. Okej, Petro, faleminderit. Ade, Sokole, për ta mbyllur. Recet apo diagnoz? Zhej, po e filloj nga një episod që ndodhi sot edhe besoj edhe ju e keni parë. Ministri Brendshëm Leshaj prezantoi prefektin e ri të Shkodrës, ishte prezent edhe kryetarja e bashkisë qytetit Voltana Ademi, e cila me një shqetësim krejt qytetar, tha që në këtë serialin e përgjakshëm të luftës mes bandave, ka pasur edhe viktimat pafajshme. Dhe ka pasur viktimat pafajshme. Edhe në këtë serialin e vitit fundit. Dhe kush ishte reagimi drejtorit policisë? Drejtorit përgjithshëm i policisë, Ardi Veliu, i përgjigjet duke thënë që po ti para një jave privatisht më the ndryshe, i thot. Tani pas ka ndryshuar, thot, situatat? Apo kështu flet ti para medjave? Dhe largohet pa asnjë lloj komunikimi me një kryetare bashkie. Tani, nga krahu tjetër del policia, del ministri Brendshëm dhe i bën thirrje qytetarëve dhe pushtetit lokal në Shkodër që të bashkëpunojë për të luftuar krimin, për të gjetur këta autorët e kësaj ngjarjes së fundit që nuk është përfaqësuese e situatës që është e molepsur atje në Shkodër nga krimi. Pra, po marr spunto nga ky shembull për të treguar që kjo situatë duket pa zgjidhje, duket shumë e rëndë, por ka një zgjidhje. Nëse drejtori i përgjithshëm i policisë bëhet oficeri më i mirë që ka policia. Aktualisht, drejtori i përgjithshëm i policisë nuk është oficeri më i mirë që ka policia. Dhe drejtori i përgjithshëm i policisë e ka marrë atë funksion pa pasur gradën që i takon, sipas ligjit, dhe pa pasur një karrierë të mirëfillt në policinë e shtetit. Të dhënat e mia janë që vjen nga policia bashkiake. Dhe pastaj ka shkuar aty poshtë. Zoti Shpëtim Gjika, pastaj vepra me Kryeja Klement Balili, pyetja Klementi 2 orë në Tiranë dhe Kryeja në Tiranë. Ky është një problem. Detone përgjithë policisë lutem moment, se tash ka drejt dhe klosit tani se duke s'ku inkurajojmë tani, ata thonë shteti ka rënë, Rama ka rënë, qeverisë ka, tani Veliu është kështu. I kemi rënë më qafë kot, i qafës në raport me këtë. Nuk po inkurajojmë, personalisht mua, ministri i Brendshëm, zoti Leshaj, më duket i pa orientuar. Ka një gjësi ultimi, po... Më duket i pa orientuar me situatën. Nuk e njefën se kanë ndikur. Unë akoma vazhdo të kem besim kjo Leshaj. Pra i sa nuk është politik, kujdes. Më kujtohet një seancë... politik fare, pastaj... Më kujtohet një seancë e ti me komisionin parlamentar, kur përmendi sjelljen e policisë me studentët që protestonin në fakultete. Ai nuk ishte politik, po ishte ministri më politik që mund kishe pasur jo gjithë generalët ushtarit janë taftë komunikojnë. Bënë e në lapsus... Nuk është problemi i komunikimit. Bënë e në lapsus duket sikur është më politik se sa është të vërtet nga e folura që ka. Më falë, çfarë zgjidhje ka ofruar pas ngjarjes që ndodhi në Shkodër? Ministri i Brendshëm ka shkuar 2 herë në Shkodër brenda 48 orëve. Nuk na sjellin pas një përfaqësues të qeveria këtu, s'kam çaj. Pikërisht unë këto veprimet zgjedhja që ka bërë shefi i komunikimit, si thosh gëbëlsi modern i komunikimit qeveritar, është që në studiot që ka opozitarizëm, nuk do shkeli këmba qeverisë. To veprime që ka bërë ministri... jemi dhe këtu, me gjithë staj që fajnë nga puna. To veprime që ka bërë ministri i Brendshëm në Shkodër, mbas ngjarjes së rëndë që ka ndodhur, tregojnë mungesën e tij të orientimit për atë që duhet bërë. Policia nuk ka nevojë të shkojë në Shkodër dhe tregojë muskujt.
Do ta mbyll, jam në Shkodër, policia kriminale duhet jetë në lartësinë e detyrës, kaq. Ti konsumove kontën e? Unë? Po, s'po flas më. Jo më thuaj, se nëse nuk do të çesh. Po tu telegrafisti të jap dhe avokatët ta mbyll. Kolegun në idenë që unë besoj se dhe kjo është provuar që nuk mund të bëj askush pra ministrin e fortë të rendit nëse nuk i ka mirë problemet, nuk i ka, me fjalë, nuk ka atë që është sipër vetes vet në linjën e duhur. Ne kishim Fatmir Xhafan që u duk sikur do i binte fort gjërave e tjera, por në moment që preku atje ku s'duhej, e larguan. Kështu që i bie që kjo situatë të rregullohet duhet të fillojë nga koka. Sa mos me atë kapin e heroinës në Has, laboratorin e Hasit. Jo, goditja me fort ishte Durrësi. Goditja me fort ishte Durrësi. Andreka të Xhafarka normalisht ka dalë nga Durrësi. Fillojmë emisionin e parë, për s'është momentit, këtu. Telegrafisht 30 sekonda. Zoti Zhej, kemi prokurorinë dhe policinë që shpenzon energji me dosjen Babale, Nuhu, ka 2 procedime penale sot që jetohet, kemi protestuesit, ndërkohë që siç ram dakord gjithë, kemi rritje të krimit të organizuar dhe rritje të krimit ordiner. Është e vërtetë që të dy këto tregues tregojnë që ka rënë shteti, por ajo që është më e rrezikshme është krimi organizuar, sepse është krimi organizuar ai që blen zgjedhjet. Dhe ajo që ka nevojë Shqipëria sot janë zgjedhje lira në mënyrë që të shkëputet përfundimisht partneriteti i krimit me shtetin. Në momentin që shkëputet ky partneritet, atëherë mund të themi që policia e shtetit, ministri i brendshëm mund të kryejë detyrën siç duhet konform ligjit. Faleminderit avokat, faleminderit zoti Klosi, faleminderit zoti Vishi, Trashëgim Sekole dhe Beto Malo. Duket sikur ky emision mbaron këtu, por tani se thuash është minuti im, 1 minutë jam vetëm për vete. Në gjithë situatët shikoni dhe dëgjoni, sigurisht ka shumë të vërteta, ka shumë gjysmë të vërteta, ka shumë pandehpa, mundohemi gjithmonë të japrovojmë më shumë të vërtetës. Por ka një detaj të ri që nuk dojnë në këtë emision, do të i kushtoj një emision në vete, por kjo që thush para prill. Në zgjidhjen e problemeve që kemi sot, ne shqiptarët me shqiptarët, qofshin me pistoleta, qofshin me kostum, qofshin me frak, qofshin shumë të pasur për shumë të varfër, ne nuk duhet të harrojmë që jemi gjithmonë e më shumë vetëm. Do të thotë, o do ta zgjidhim ne në të mirën e të keq shumicën e hallëve tona vetë, o, në qoftë se jemi akoma duke pritur si që moti që dëgjonin Radio Londrën, duke pritur një zbarkim anglo-amerikan dhe tani pritet një zbarkim i madh amerikan, ka analist, ka zotërit, nderuar, e ti që thonë të vinë amerikanë dhe atë do na shlirojnë nga vetvetja, unë mendoj që duhet presim shumë. Ai sa pritën ata të shkretët që dëgjonin Radio Londrën, se do zbarkonin anglo-amerikan. Se e kthen të? Sepse, ndërkohë që në fshatin tonë kemi gjithë të hallë dhe kemi gjithë të debate, në Europë dhe në planet ka ndodhur ca gjëra shumë të mëdha, ndërkohë që ne kemi mendje vetëm ke gjërat tona të vogla. Kemi një luftë shumë të madhe tregtare midis Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Kinës, kemi një zbarkim të Kinës në Bashkimin Evropian me miliarda euro në dorë, pra dhe ndoshta vetë Italia do jetë, po themi, një aeroplan mbajtës ekonomike e Republikës Popullore të Kinës. 2 portet e saj, Trieste dhe Genova, sipas kontratë që kryeministri Conte ka firmosur, ka nënshkruar me Xi Jinpingun, do të jenë në dispozicion të ekspansionit ekonomik kinez. Shkuoj i njëjti president në Paris, Macronit i dridheshin gjunjë për presidentin Francës dhe thirrën ndim tezën, në thojza me dashamirësi Zoën Merkel. Hajde ti ta presim bashkë, ndërkohë dhe Junckerin, i cili u shfaq presidenti i Komisionit Evropian që ishte eslla atë ditë, kështu trisht. E pritën të tre këtë një kaq madh, si presidenti i Kinës, i cili pa hapur gojën për deklaratë më dha, tha dëgjoj, unë do blej 300 Airbus, pra 300 super aeroplan të prodhuar nga Europa, ndërkohë që nuk blej asnjë Boeing që prodhohet në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nga ana tjetër, për pritjen që duhet i bënin apo s'duhet i bënin Xi Jinpingut në Rom sidomos, dhe sidomos në shkrimin e asaj marrëveshjes, Shtetet Bashkuara të Amerikës ishin shumë të ftohtë. Dhe komente që bëjnë analistët thonë, dëgjoj, Trumpi ka thënë America is first, pra Amerika është e para. Pra ne nuk do shohim interesat tona, pra ka një situatë tregtare, interesash kaq të ndërlikuara midis Shtetit Bashkuar të Amerikës, Kinës
dhe të dy këto super shtete me Bashkimin Evropian, sa vëmendja për situatën tonë është zëvogluar në minimum. Pra, o di thrasi vetë mendjes për të zgjidhur këtë situatë, ose sa më shumë të zgjidhur këtë situatë, po pritem zbarkime, është keqësisht e kotë. Në lidhje me këtë që sa po fola, kam dhe video editorialin tim, që do ta transmetoj më njëherë mbasi hapësirë të vogël publicitare, dhe unë ju jap takim ditën e njëjtë që vjen në orën 21. Presidenti kinez Xi Jinping, me turin e tij europian, solli në sipërfaqe një parashtrim dhe një iluzion të ri në kontinentin kolosal që mbiquhet Euroazia. Ai zbarkoi në Rom e më pas në Paris me një dosje plot projekte dhe me para kontrata të gatshme që tringëllojnë qindra miliarda dollar në një Europë të tronditur nga kriza ekonomike dhe të tronditur nga doktrina Trump, America First, e cila e vendos Bashkimin Evropian në plan të dytë. Projekti kinez është madhështor për nga përmasat dhe i frikshëm për nga pasojat. Një projekt që vetëm kinezët mund të ndrojnë dhe vetëm kinezët mund të financojnë me surplusin e tyre gigantesk financiar. Projekti kinez është emërtuar nga ata rruga e mëndafshit. Por ndërsa 500 vite më parë, rruga e mëndafshit, perceptuar dhe ndërtuar nga italiani Marco Polo, ishte një rrugë karavanesh që sillnin mëndafshet e çmueshme kineze në Europë, projekti i sotëm është pak të themi i krahasueshëm vetëm me murin e madh kinez. Bëhet fjalë për mijëra kilometra hekurudh nga Kina në për Siberi. Bëhet fjalë për porte të reja në boshtin që lidh Kinën me Europën e pasur. Bëhet fjalë për platforma magazinimi të kontenjerëve kinez në përmasa qytetesh, ku shpërthimi i largët ekonomik kinez ka zgjedhur të pushtojë Europën në mënyrë të përgjithshme. Mbas taksave të forta të SBA-ve ndaj mallrave kineze, të kërkuara dhe të zbatuara nga administrata Trump, Xi Jinping, presidenti kinez dhe qeveria e tij ambicioze në përmasa planetare, sapo bëri një lëvizje gjeniale geopolitike dhe geoekonomike në Bashkimin Evropian, të raskapitur nga mungesa e një perspektive ekonomike madhore. Goditjen e parë, Republika Popullore e Kinës e dha në Republikën Italiane, duke nënshkruar një marrëveshje të posaçme me kryeministrin italian Conte, që parashikon ndër të tjera koncesione aksionere për 2 portet strategjike italiane në Trieste dhe Gjenov, nga ku kinezët synojnë të depërtojnë në zemër të Europës me mallrat e tyre të pafundme. Qeveria italiane e shpërfilli në mënyrë të habitshme paralajmërimin serioz të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në këtë drejtim, duke sfiduar në të njëjtën kohë edhe presidentin francez Macron dhe kancelaren gjermane Merkel, sepse italianët shohin te marrëdhënia e re me Kinën një dalje të mundshme nga tuneli raskapitës i krizës së tyre ekonomike shumë vjeçare, qoftë kjo edhe si një luftë tregtare ndaj partnerëve të tjerë. Xi Jinping gjeti të gatshme hallkën më të brisht të Bashkimit Evropian, Italinë, e cila për herë të parë në historinë e pas luftës së dytë botërore u tregua moskokçarse ndaj amerikanëve dhe rreziqeve të paralajmëruara nga kjo marrëveshje. Por se kinezët nuk u ndalën këtu. Xi Jinping shkoi vetëtimthi nga Roma në Paris, ku Macron thiri si partner dhe si dëshmitar të takimit me presidentin kinez, kancelaren gjermane Merkel dhe presidentin e BE-s Juncker. Pa shumë fjalë, por me një çek prej 35 miliard dollar në dorë, Xi Jinping kontraktoi me shumë komshen europiane Airbus plot 300 aeroplan për flotën ajrore kineze, duke i dhënë një goditje të madhe kompanisë së madhe amerikane Boeing, deri dje kliente kryesore e Kinës. Ky veprim financiar kaq joshës në periudhë krize e ka nervozuar tej mase Washingtonin, që ndjehet krejtësisht i mënjanuar, së pari nga Italia, por me radhë edhe nga vendet e tjera të BE-s. Parashikohet se me këto investime, që në harkun e një 10 vjeçari mund të mbërrinë në mijëra miliard dollar, dhe angazhimet territoriale të rrugës së mëndafshit, si porte, hekurudha dhe platformat e magazinimit të përmasave të pazakonta dhe miliona hektarshe, vjen nga pas një ushtri e tërë me specialistë dhe punëtor kinez, që edhe kjo llogaritet disa milionshë, duke prishur çdo ekuilibër të sotëm gjeopolitik, madje shpejt edhe demografik në Europë. Jemi kështu në një luftë të vërtet tregtare nga njëra anë dhe në një luftë të ftohtë të deklaruar SBA-Kin nga ana tjetër, për të kthyer në hallet e mëdha të shtëpisë sonë të vogël, të shtetit të vogël dhe të varfër të Evropës, Shqipërisë,
mund të kuptohet fare mirë se sa qesharake është dhe do tjetë vëmendja amerikane apo europiane për Tiranën e trazuar të vitit 2019. Një kokçarje shqiptare pra, thjesht e bezdisur e krahasueshme me pickimin e mizave të kalit, kur karroca ka ngjesur në Lucë, apo në mesin e një lufte tregtare, dhe jo vetëm ndërmjet Bashkimit Evropian, SBA-ve dhe Kinës, si partnere e re që zbarkon Europë e ngarkuar me miliardë dollar dhe me formulën magjike ekonomike të zgjidhjes së krizës ekonomike europiane. Në këto rrethana mund të përcaktohemi krejt vetëm dhe as qeveria e as opozita nuk mund të mbështetet tek ndërkombëtarët në një ndërhyrje konstruktive në mbrojtje të demokracisë apo të halleve tona të brendshme politike, ose në rastin më të keq, do të trajtohemi si një fshat poteregjinsh që për zgjidhjen e halleve tona parësore do të ngarkohen disa diplomatë të dorës së tretë me dhimbje koke, me ulçera në stomak apo me hemoroide të acaruara. Por ky edhe do të jetë rasti që shqiptarët të zgjedhin në një rast të afërt nëse kanë një besnikëri reale dhe ideale ndaj SBA-ve që nuk janë sot në ditët e veta më të mira në raportet ekonomike dhe gjeopolitike me Bashkimin Evropian.